Mirëmbrëma miq, mirë se vini në Ora Scanner. Rezultatet e javës së 32 të bëjnë edhe më të paparashikueshëm këtë kampionat, pasi duket se po luftojnë deri në fund për çdo objektiv, të paktën 3-4 skuadra. Ndaj dhe mund të quhen ndër kampionatet më spektakolar Glendi, pasi duket se ka një merit të veçantë dhe Kuksi, duke ruajtur rekordin evropian me 32 javë pas një humbje. Por edhe këtë javë ka barazuar 1-1 në super sfidën me Partizanin. Duke se rikthe e dukshëm dhe Skënderbeu, duke ngushtuar kështu diferencën në garën për titull, do të diskutojmë për të gjitha takimet me të ftuar i tam, por kemi edhe disa protagonistë këtu në studio. Ka qenë një javë e rëndësishme, vela zhvilluar super sfida Partizani-Kuksi, me një ndeshje me shumë emocione, me gola nga të dy krahët, në fund fare një barazim që i vleti Kuksit, ndoshta zhgënjeu disi Partizanin, por i vleti edhe Skënderbeut me një fitore në sekondat e fundit me përmbysje një fitore. Unë e kam thënë dhe në kronikë si e Manchester United në 99-ën, pastaj ka aludime të tjera të gjitha do i diskutojmë në studion e Ora Scanner. Në një studio sot e kemi improvisuar, kemi pak më të vogël, kemi të ftuar pak më afër, domethënë. Jemi në fakt shumë afër, por jemi mesmish, kështu që mesmish edhe afër mund të diskutojmë shumë lehtë. Më njëherë prezantoj të ftuarit tan, Edmond Gozdari, si çdo të diel pranësh, mirëmbrëma profesor, mirë se vjen. Një javë me rezultate pak surprizë, edhe pse pak a shumë e parashikove që nuk mund të kishte një fitues të drejtë për drejtë në pakt në përballjen direkte mes Kuksit dhe Partizanit. Jo, në një surprizë e madhe nuk është që të dali barazim Partizani me Kuksin. Në pjesën tjetër të ndeshjeve nuk kishte surprizë, por ishte një surprizë në tentativë. Se të shi, duhet të plasim shumë i gjuhën dhe edhe policore, që ishte në tentativë për të qenë surprizë, Korça me Shkodrën, me Vllaznin, dhe mendoj që të tjerat ishin në pjesë në regullit, Durrësi kishte ne parashikum që të fitoj. Mendova që Tirana mund t'i merte një pikë Vlorës në Vlorë, edhe ajo në tentativë, sepse shkoj deri minutë 86 apo 87, dhe për 3 minuta mori 2 gola, kështu që tashti do të shikojmë, do më shikon, fillon kampionati prapë nga fillimi. Fillon kampionati, po vetëm 4 javë ju kanë ngelur, kështu që tentativat mund t'i konkretizojnë pak më shumë. Ylli Shameti, mirëmbrëma mirë se vjen, lojtari Kuksit, urime për lojën e mirë, pasi ke luajtur mjaft mirë, por patë edhe një dëmtim, edhe të kaluar. Edhe të javët kaluar me të utën, patë një dëmtim të rikëthyë e tashmë, po... Shë një di dëmtim, ka pasë para 3 javësh në Durrësin, u futa ndoshta qik merët se sa duhet, nuk kisha të rikuperim me plot, po besoj që mbajti 90 minuta, nuk duja të rezikoja më shumë që mos më mbisja javë të mbetura, dhe mendoj që bëra një diçkatë mi që uzë dhe nësova. Një fjallë të parë për ndeshjen, patët fat, apo nuk patët fat këtë sfit? Po t'i gëzojmë i pikës të madhë. Nuk është se kishim në një bërëm në ato ilurat e tonat të më të mira, por mendoj që në këtë pikë që karë kombinati ka më shumë vlerë pikës e sa loja. Sa loja mi. Erbin Fagu, mi mbroma mirë se vjen, ish lojtar, por tashmë dhe trener në Akademin e Futbolit. Java e 32 dhe pak nga kanë mbetur nga ky sezoni kampionatet. Një përmbledhje të cilë ndeshje, sigurisht që ke parë më shumë super sfidën, por për ndeshje dhe tjera? Po, kam një ndoshja për thuaj se të gjithë sfidat, si Tiranën, Skënderbeun edhe Kuksin. Mendoj që ishe një javë e mirë, pavarësirë se rezultatet ishin disi të çuditshme nga fundi, por kam mbetur edhe 4 javë për të zgjidhur këtë enigëm të madhe që po ndodh në këtë sezon që s'kishte ndodhur më përpara. Mendoj që dihet një luftë e fortë deri në fund. Të çuditshme rezultatet për skuadrën që ti ke luajtur? Jo, nuk ka lidhje, as, më thënë, po flas edhe për Tiranën, edhe për Kuksin, edhe për Skënderbeun. Nuk është se e kam për Skënderbeun vetëm. Juliana Mataj, Juli, si e pe këtë javë kampionat, një super sfit, barazim, fund fare, rezultati drejtin deshje, se shkë pyetja zhargon, po unë po ta bëjtë. Me gjithë se Kuksi kështë arme me piksunimin e qartë që të merte një pik, ose të fiton të neshe në Tiran, aja rriti një fjallë objektivi që kishte në këtë ndeshje, me shumë sakrifiz dhe me shumë forcë, dhe që të regoj dhe karakter që kjo skuadrë shumë e vështirë që të mundet. Partizani nga krahu tjetër bëri një loj të mirë, por u ndëshkua nga një standarde, nga një korne, dhe kjo e bëri që ta vërtetësonte akoma më tepër lojën e Partizanit, megjithëse u shpreh mirë,
në fushën e lojës bëri ritëm të lartë të ndeshjes, por nuk mund të kthesh gjithmonë ndeshje. A kupton? E pësoj me Tiranën, e ktheu, e pësoj me Kuksin, është tjetër vështirësi, shkalla vështirësisë dhe nuk mund arrish ta kthesh rezultatin favorë. Kështu që mendoj që ka bërë një hap gabuar Partizani sepse shanset tani nuk janë më në dorën e Partizanit, ndërkohë që i kishte vetë shanset në dorë, ndërsa Kuksi tani ka shanset gjitha në dorën e vet. Mjafton të fitojë ndeshjet që ka. Po ashtu si Skënderbeu. Edhe Skënderbeu, po Skënderbeu duhet e kam thënë dhe herë tjera, duhet t'i japi shansin skuadrës vetë dhe vetes vetë që të shkojë te finalet. Gjatë rrugës ka peripeci të mëdha, ka pas edhe do ketë. Në fjalë Vllaznia ka qenë një kockë fort për Kuksin, për Partizanin, ishte edhe kockë fort për Skënderbeut, fati i nderoi në fund fare në shtesë që të kthesh ndeshjen në atë mënyrë 3 herë në dizavantazh është vetëm fat, se nuk ka asnjë gjë tjetër, duke deklaruar dhe trajneri vetë që ta ekuilibra të fushë prishën. Normalisht u pa gjatë gjithë lojës gabime pa mbarimisht nga dyja kampet, nga dyja ekipet, lojtarë individualist bën shumë gabime, si nga radhët e Skënderbeut dhe nga radhët e po të ndodhin në një ndeshje tjetër, sepse tani këto gabime janë të barazpeshuar me titullin. Nëse ti bën gabime të tilla në një ndeshje tjetër, këto gabime i bëri Partizani, i ndodhi me Tiranën, e rikuperoi, e bëri me Kuksin gabimin, nuk unë me shanse shumë të mira, kurse këtyre Skënderbeu duhet t'i japi shansin që të shkojë deri te dy ndeshjet e fundit në finalet që ka me Kuksin dhe me Partizanin. Daniel Gjavon, kam kënaqësinë ta kem studio, ish kampion Shqipëri me Skënderbeu, ish lojtar i Tiranës, Teutës, Flamurtarit, aktualisht trajner në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Daniel, vjen nga jashtë, si e gjen këtë kampionat shqiptar, si e gjen këtë luftë për titull? Kemi diskutuar shpesh në studio, kemi thënë që ndoshta është kampionati më i bukur i dekadës fundit, po ty të duket ashtu të paktën kur e shën nga jashtë, ndoshta nuk e përfshirë plotësisht si puna jonë. Mirëmbrëma njësh, faleminderit për ftesën. Gjëra që kam parë dhe ka bërë ndryshime, më vjen mirë infrastruktura. Kemi tashmë 3 stadiume më shumë të mira, edhe është gjë e mirë për kampionatin shqiptar dhe për Superligën. Niveli është rritur jashtëmase, konkurenca është e madhe, nuk më mend për një kohë të gjatë 3 ekipe të luftojnë për titull kampion, është me sa kam mbaj më nuk ka qesh e rallë, të pak në 10 vitet e fundit jo. Gjithashtu, është enigmë edhe kush ekip do bje në kategoria. Vazhdojnë prap ajo historia që një ekip shkëputet për rëjnë në kategoria, do ishte akoma me fort, qofse edhe ekipi tjetër, si që Shkorabi, ishte më rival për qëndrimin në kategori. është enigmë gjithashtu kush do jetë ekipi 4 që do shoqëroj në kupat e Evropës, edhe me e përgjithshme ata thoshë që është futbolli shqiptar është në rritje dhe konkurenca vazhdon është e lartë. Është shumë pozitive, në fakt se në të gjitha skenat kemi luftë viola dhe ka vetëm 4 javë, domethënë zakonisht 4 javë para diçka është përcaktuar, nuk është përcaktuar asgjë. Xhevdet, në ndryshim nga sa ti mendon, nuk do të pyes për Partizanin, po do të pyes a ka shpëtuar Flamurtarin? Për Flamurtarin. Hemi. Ka shpëtuar Flamurtarin apo akoma? E di që me pikë jo, por të paktën me lojë. Nuk do ta besosh, po kisha vendosur se ta filloja me Flamurtarin. Kështu që çuditërisht pas kemi valë të njëjta. Ne ndozova mendjen se në fakt nuk është se kemi rënë. Natyrisht një ndeshje e bukur dhe në Vlor, edhe pse çuditërisht skuadra shumë të mira dhe se meritojnë të jenë në luftë për të rënë. Natyrisht një Tiranë e mobilizuar, po goli i Shkodrës është për manual, cila u zgjidh në fund, si shumë ndeshje këtë javë që u zgjidhën në fund. Nuk ka njerëz që mund të thotë që Flamurtari nuk e meriton të jetë aty. Po të planifikojmë që 6 pikë janë edhe nga federata për pagesa në Europë. Natyrisht edhe po të ishte në Europë, me grupin që ka, grupin lojtarëve që ka, dhe mjafton të themi që është vetëm një skuadër që ka rrahur luftëtarin kështu paq fare, dhe me golovera është e sigurt, kanë bërë një ndeshje shumë të mirë, ka grupin lojtarëve, ka problematika të tjera nga jashtë apo brenda fushë, po ky Flamurtar, ne edhe kur ka humbur edhe specialistët që janë, natyrisht në nivelin specialist Mondi dhe Erbimi dhe gjithë kemi ardhur. Kemi thënë që grupi lojtarëve premton atë skuadër shumë e mirë. Kurse nëse do të thoshja jo për Partizanin, do të thoshja për ndeshjen në Tiranë. Ndeshja në Tiranë ditës premte për mua ka qenë ndër më të bukurat. Të dyja skuadrat meritonin për mua nota maksimale, sepse hyn në lojë të bësh lojë të bukur dhe mos fitosh, siç ndodhi Korçës me Partizanin. Dita që ndodhi. Po them që Kuksi edhe pse nuk fitoi, edhe lujti bukur dhe edhe të marrësh barazim apo të realizosh objektivin, çu të ke luajtur shumë bukur. Luajti shumë bukur. Natyrisht që
Bukur aspektin e marrës rezultatit. Rezultatit, kur realizon, shkon me atë një pikshin që më ka thënë, e ka thënë mundi disa herë tani, me atë ndeshjen direkt, që është 4 pikë para tani, është një pikë para, ka një shansë të madhë. E ka shumë madhë shansin Kuksit tani. Por them që nesër edhe me ndryrimet që bëri të njëjtën gjë që kam thënë herë tjera. E lexoi lojën më mirë dhe bëri ndryrimet e duhura. Partizani në këtë ndeshje, ndoshta është për mua është ndeshja më e bukur që ka zhvilluar në këtë kampionat, i mungon ajo që nuk i mungonte Kuksit, edhe aq pak sa sulmoi, por mos thënë shumë pak, por ishte i sakt në sulmin që bënte. Page me Eminin koordinoheshin aq mirë dhe vinin gjithmonë në alarm me topat e gjatë ekipin e Partizanit. Kurse në rastin e Kubanit, në rastin nuk ishte një lojtar që të mbuloj, të vënë në funksion apo të shty topin drejt rrethës me hapësirat e pa fund që krijonte Kubanës. Nuk krijoi pak, në qenë fillim të lojës krijoi 2-3 raste që gjithkusht do ishte mbrapa lojtarës, kjo vjen nga që edhe sulmusi, edhe golsh lojtari pyka po që e mëri përdoj, aji si termi mondi që ndër sulmusi që bën gol, lojtari si e thua ti, pyka është, ai i racës, golshnuesi i racës, te Partizani mungonte. Po mungon që në dhe, të sulmuesi se Kubanit. Dhe vetëm atë defekt, nëse do kishte ndonjë gjë, por nuk quhet fare faj për Starovën, është që për mendimin tim Sukaj duhet kishte luajt pak në 20 minuta më parë. Këtë në fakt e pranoi edhe pas ndeshjes, po Viola e diskutuan shumë. Por që janë gjithë që bën trajnerët e Sukaj. Po Viola doja të përfshiheshim të gjithë dhe ta diskutonin dhe zgjeronim sigurisht takimin më të rëndësishëm të kësaj jave, ndjekim më parë kronikën Partizani Kuksi. Dy skuadra në krye të klasifikimit me pikë të barabarta, u ndanë edhe si të barabarta në fund, por ne do të diskutojmë gjithçka, kemi edhe shumë raste me Viola pasi edhe u polemizua shumë kjo ndeshje. Gjithsesi është sloven arbitri Viola, prapë ne do të kemi probleme. Edhe kinez pas sjellim në fjalë do kemi. E ndjekim. Të dy sigurisht do të pyes të parin protagonistin e kësaj sfide, Shameti. Në fakt, ju pam jo si një ekip sulmues, por të kthyer pak në mbrojtje, nuk e di a kishit si strategji apo ja imponoi totalisht Partizani. Kishim marrë për një rezultat pozitiv dhe doja të jep disa momente edhe që mund të rigjesh mbrapa. Goli na dha ata avantazhin që tham që të rim mbrapa të ekuilibruar dhe të kundërsulmojmë. Nuk është se shkoja ashtu siç duhet në pjesën e asaj çfarë kishit përgatitur gjatë gjithë javës, por tani këto ndeshje edhe në këtë pikë që ka arritur kampionati besoj që duhet të vlerësohen më shumë ato që marrim në fund të rezultatit, në fund të ndeshjes sesa mënyra se si shkuan. Ka akoma për të përmirësuar patjetër. Por që të vish në Tiranë me kundra një rivali direkt, edhe të marrësh një pikë me shumë vlera mbash vëmendje në palë besoj që është diçka pozitive për të premte një kaluam. Dhe më thënë, jo shumë të kënaqur për lojën, por për rezultatin arritur dhe një pikë, sigurisht jo. Pa diskutim, nëse do kishim lojtur akoma më mirë, do kishim fituar. Mendoj që, për atë që çfarë dham në fushë, mendoj që barazimi ishte rezultati drejt për ne. Me që jemi tek një mini analizë, dhe çfarë ju mungoj, realisht, sepse pak në ashtu si e pashun, unë jam, si më thënë, nuk është se jam teknika dhe kam bëruar shkollë traneri, ka kemi tjerë që janë shumë më mirë, por ndoshta diçka më shumë, diçka, është një fjalë italisht, profesor Kativeri e përdor, nuk e di se është shqip. Në kundërsul, pak më vendosmëri mund të merren edhe 3 pikët. Këto pa shumë si problem paktën në pjesën e dytë. Nuk pa shumë vendosmëri në kundërsul skuadë. Dallove këtë në fushën e lojës apo ishte i prekupuar vetëm për mbrojtjen, nuk të interesonte kundërsul në fare. Shikoj kur e shikon nga jashtë, është tjetër gjë kur e luan brenda në fushë, është tjetër gjë dhe nuk i shikon shumë gjëra, kupton? Po mendoj që na mungoi në një farë mënyrë edhe qarkullimi topit, edhe furnizimi i Perros me Izon. Na mungoj që furnizimi tyre me topa. Më shumë kishim atë çështjen që shënuam dhe ta mbajmë në maks të bëjmë maksimumin për ta mbajtur. Plus që u ndëshkuam sa filloi pjesa e dytë dhe kjo është prap është goditje psikologjike për ekipin, jep më shumë përvarësi ekipit kundërshtar. Do të pyes edhe pak për golin një moment ju dhe do dalim edhe tek tjerët. Shqetëson pak fakti që ndëshkonin dy ndeshje nga çështje individuale, do flasim edhe për të mirat, edhe për karakterin, edhe për pathyeshmërinë që është një atribut shumë i fortë i kësaj skuadre, po keni dy ndeshje që ndëshkoheni nga gabime individuale. Bëhet pak shqetësues sepse vjen një super sfidë, qoftë me flamurtarin, por edhe me Skënderbin. Që gabimet njihen në futboll e aq më tepër individuale apo kolektive, duhet gabosh të pësosh. Mendoj që janë gabime që nuk duhet të ndodhin, por që futbolli kështu është me të papritura.
gaboi kolegu apo gabova unë apo gaboi kundërshtari edhe shënon ekipi tjetër. Mendoj që nuk është se duhet të kapemi më shumë tek gabimet individuale sesa tek ajo çfarë duhet të përmirësojmë për këtë ndeshje në vazhdim. Kemi 4 javë shumë të si finale, me pak fjalë që edhe mendoj që duhet të marrim maksimumin sepse siç tha dhe Juli që kemi vetëm dorë tashmë situatën për të shkuar të sigurt drejt të dy kampion. Edhe në fund sa do rikthehemi prapë te ky dhe gjykimi korrekt se ato rivalet e juaj nuk e quajnë shumë korrekt. Unë mendoj që në aspektin e gabimeve njerëzore, domethënë se unë mendoj që ka qenë një gjykim korrekt. Kjo është mendimi im. Profesor, analizojmë pak lojën e të dyja skuadrave. Partizani në ndeshjen me Tiranën luajti shumë mirë, nuk luajti mirë, por pati fat. Këtë herë luajti mirë, por nuk pati fat. Por ashtu dhe Kuksi që u duk pak më ndryshe se ndeshjet e tjera. Shiko, mund do të më falë një herë, sepse duke... Të përshenë kjo e fatë. Jo, duke të në përmjet, do më këtu në këtë studio, du të kujtoj dhe të ngushloj mikun tim, shokun tim të kam punu 25 vjetë, futbolistin e madhë Gjergji Thakën, një futbolist shëmbull, një trajner për pak kohë shëmbull, por dhe një punojës i federatës i mrekullueshëm. Po mbi të gjitha një njeri që nuk i vjen më mba se, sepse jeta kjo është, ne të shi me radhë dhe vash, po problemi është që iku pak para kohë, edhe ngushtoj dhe familje dhe gjithë të afrëmit të kukët. Shtu që... Ka mështimi se, dhe më thënë, gjithë studi i bashkohet ngushtojimit tënde dhe më mirë se të ty mundi nuk mund të thonë të njëri, sepse ke përjetuar, keni qënduar bashkë. Sigurisht, unë kam punu 20 vjetë me te, edhe në fakt, kena punu edhe në fund, edhe ke Kuksi, së bashkë, era fundi që Gjergji punoj në kontribut për futbolin, kështu që më takonti që ta bëja këta. Pa tjetër dhe bërë shumë. Ta shti, unë do të sësha dy gjera për ndeshje me Partizanit dhe me Kuksin. Ishte, ka ardhë koha që skuadrat duhet marim pikët. Dhe kjo kishte dy pamje. Një Partizani që luajti mirë, e komandoj në të u them nga minuta parë, dhe në minutën e fundit, e kishte në administrim lojen dhe nuk arriti të afitojë. Pra, që kemi thëmë që të ashti dhe duken ato se ku duhet bëhë diferenca. Kurse Kuksi bërë një katenaccio bires ala italiana, në gati mënyra italiane, sepse në tashmë bëhen mbrojtjet, por bëhen mbrojtjet duke qenë shumë të rrezikshëm dhe nësullë. Kuksi me përjashtim të një apo dy rasteve, edhe bires edhe rasti golit nuk ishte rast, e bëri kjo rast, sepse goditi me kokë dhe kryoj atë që Partizani, ne kemi thënë, ka 3-4 ndeshjet e fundit, ka morë golla pikër ishë aty, pikër ishë në 5 metrës, pikër ishë medaljet e portierit para kohë, ose mas kohë, pra të njëtat gabime, 4-5 lojtarë me një kundështarë, pra... Në të njëtë mendime Starovën, se dhe i tha punuam gjithë javën dhe aty e pësuam. Edhe njëtë e gjë prapë, edhe... Edhe, ajo ishte, ne e kemi thënë javë pas jave që po këto gabime, sidomos me lojtarë që shtatë lartë, që Partizani ka mundësit, që mos tjetë në këtë. Por ajo që është shumë rëndësishme për mu, është që të thash, në ditët që ti, kur fillon dhe afrohesh dhe të fundit, duhet t'jesh konkret, duhet t'jesh, pra, askush nuk kërkon, për shumë, po nëse do t'kishte... Do kishim qenë ke java e 10 e kampionatit, unë do kisha folë jo mirë për Kuksin. Sigurisht që musë më përqev Kuksi. Mori pikën, bëri u mundu, bëri... Por, kurse sot nuk e themë, pse? Sepse këtyre i duesh ajo që mori. Ata e morën, si e morën, është problem. Rezikun për ta marë, rezikun. Por Partizani pati një gjë tjetër. Pra, për mendimin tim, është mbase ndeshja më e mirë e Partizanit në erën Starova. Ajo atë ditë,
Pra ishte një ndeshje që nuk ka kushat për Partizanin. Dhe them që gabimi i Partizanit ishte vetëm kjo. Nuk e shpejtoi mënyrën e lojës dhe nuk pati njerëz prezent në gjashtëmatchin kundërshtare. Pra sulmonte prapë një pak njerëz, edhe jo me prezencë. Dhe ishte shumë e rëndësishme sepse shpeshherë unë dëgjova që edhe pse starovës i thanë jo po Sukaj mund ta fuste pak përpara, edhe unë them që Partizani rrezikoi shumë. Dhe futja e Sukës prapë ishte rrezik i madh sepse në fund fundit me një pikë e prapë në lojë, kurse pas një pikë ishte i dalë nga loja. Kështu që ishte risku madh për Starovën që të hapesh më shumë se sa duhesh, sepse thash sulmi Kuksit është sulm që në moment caktum pra ka futbollistë që bëjnë diferencën atëherë kur ti nuk e kupton. Mendoj që në mënyrën e të mbrojturit të Kuksit, të sulmit më të mirë për mendimin tim, Partizani ka përveç gabimit në pozicion të ndaluar, Partizani i ka eliminuar të dy sulmuesat ose komplet skuadrën e Kuksit në pjesën mbrojtëse, pra nuk e ishte përgatit jashtëzakonisht mirë ndeshja. Problemi ishte që Partizani nuk bëri dot diferencën atje ku duhet. Atje që në momentin, bites mendovan, në momentin që u barazu loja, thash me këtë entuziazëm, mendova që Partizani mund ta kthente të lojën. Nuk e ktheu, bravo i qofë Kuksit, që ishte i sakt për të ndaluar Partizanin, mori atë që desh, tashti është ajo që the ti. Deri dje ishte Partizani dhe Kuksi për të vendosë për vetën tyre. Tashti Partizani, Korça, duhet presin që qartë do bëjë Kuksi. Edhe Korça vendosë për vetë. Jo, Korça nuk vendosë. Po të këtojnë deshet e vetat del kampion. Po duhet presi Partizani. A, pa mirë, edhe jo, dhe kjo është mirë, edhe për të punë, në rëjam dëkord. Por, më shumë, atë, se ka një... Ka vetëm një ekip që e ka plotësisht në dorë. Por, kështu që unë them, nëse Kuksi i merë të treja ndeshit, unë them dhe me një barazim dhe mund të i marri prapë, edhe me një barazim e Korçit. Pra, është prapë në dojë. Kështu që unë them, nëse Kuksi mund Korçën, unë them që kampionati shkon Kuksi. Janë ka shumë llogari që po bëhen për këtë kampionat, sa uroj që ndonjëri prej tyre ta ketë pas 10 matematikën se nuk besoj se do t'ju dalim. Mirë, shkëputemi për pak publicitet, rikthehemi më një herë në studio, pas pak. Mirë, miqë, kur rikthehem në studio, rbim më një herë me ty, si një trajner tashmë. I ri, me mjekër. Do doja një opinion për zgjedhjen e trajnerve, pak të në duelin. Jo, tre andej, tre këte e kemi mësi një tre këshu. Jo, po përzirë në pak të në qështë. Jo, së përzirë e përzirë, do e përzirë kemë vjullet. Mire, nisëm të në. Në bërë shaka. Bërë shaka më bërë. Për Erbinin kemi respekt se e zëri, me të vërtet zëri freskët i kësaj. Edhe kur thua trajner Erbini, Danieli të sësi i vjen, kështë të shohë trajner, nuk duke si që di. Danieli është regull me Edinusa. Përsa i përket ndeshjes, Partizani Kuksi. Sigurisht. Unë e pash me i sy tjetër, dëgjova dhe profesor Mondi që tha që Partizani zhvilloj një nga ndeshjet më të mira gjithë sezonit. Unë nuk jam i këti mendimi. Arsyeja është shumë e thjeshtë sepse Partizani luftoi për të fituar ndeshjen, por nuk ishte një logjik loje të pasër për të fituar ndeshjen. Partizani ka luajtur një lojë si shlozi me Tiranën dhe fitoi me fat në fund. Dhe kjo nuk do të thotë që Partizani lozi këtë ndeshje dhe ka bërë ndeshjen më të mirë. Partizani si shlozi të premten, lozi dhe me Tiranën dhe fitoi në fund. Partizani me trajnerin Starova sigurisht që ka bërë gjërat mira, ka ndryshuar mënyrën e lojës nga trajnerin më parshëm, por Partizani nuk ka akoma një filozofi loje që ne themi që Partizani në një moment saktuar të mund, do Partizaneve të mund. Nuk ka akoma një stof kampioni, një skuadrë kampione, që kur i duhet një ndeshje për ta fituar, ta fitoj me një mënyrë loje. Pra, trajneri Starova ka këtë mënyrë loje, trajneri Ernest Gjoka ka këtë mënyrë loje. Ti identifikohet me një mënyrë loje dhe kjo mund
Nuk më bind shumë, domethënë, për Partizanin që thuhet që luajti shumë mirë në atë ndeshje. Në fakt, në këtë moment që thua që Partizani s'ka stof për kampion, detyrohem të ndërhyj ta perifrazoj pak Starovën sipas konceptit tim, apo sipas Partizani ka pasur pengesa të mëdha nga faktori jashtëfuse. Ka patur këtë semon dot njëri. Është un po flas në ndeshje direkte me rivalet është gjykuar keq nga gjyqtarët. Tash i dolën dhe një herë vetëm që një gjyqtar është dënuar vetëm se dolën tjetër, un po flisha gjë tjetër. Po jo, po ata kush të lënë të luash në mënyrën e luajtjes, un po flas edhe në këtë ndeshje, edhe në këtë ndeshje. Ka ndihmuar një arbitër. Edhe në këtë ndeshje Partizani ka qenë Partizani ka zotuar pak në topin 80 minuta, pak se duhet të mbash kuksi 80 minuta 80%. Po le ta marrim 80%. Partizani krijon ato raste. Më vuri penallti dhe një karton i kuq, pak se duken ai kaq duhet në një kaq të zgjidh ndeshje, nuk e zgjidh ndeshje. Dështyra luti në port, kry rase, si. Partizani humbi, do me fatkesia është që Nesti e do shumë Starovën, po e rahu me e mundi Starovën me lojën apo mentalitetin që ka Starova të luti futbol. Po Partizani e ka stofin për kampion, e ka që vit në kaluar, por element jashtë me lojën që bën Partizani nuk ndali kampion. Me lojën që bën nuk ndali kampion. Po të tjerë që kam bërë pastaj? Po çka kanë bërë tashi Partizani për këtë ndeshje Partizani s'ka logjik, por ishte për Vall Kuksi, çka logjika kërkon? Mbrojtja më e mirë. Por unë po them në mënyrë të shkëlqyer me dy Partizani luftoi për ta fituar ndeshjen. Çka do bëjmë më shumë se Kuksi? Nuk dhe po them Partizani një penallti vjes atje, një karton të kuq, një karton të verdh atia Peça atje që ishte tre fish më rënd se sa kartoni i trashit, se sa ndryrje trashit, kaq përcaktohet ndeshja. Tashi mos harrojmë ndeshjen e Elbasan kundër Kuksit, ndeshjen e Elbasan kundër Korçës. Partizani ka parë presionin e të mërshëm nga jashtë. Partizani sot duhet ishte 9 pikë para. Dole vën tjetër. Jo, më atë është. Në Beu duhet ishte 10 pikë para. Jo, është. Se kalon pikë kotë. Po jo, Partizani ja kanë marë. Pa të se diti, më se ishte këshu si të tishte që ja këshin marë, e dieti që ja kanë marë pikët tjetë. Për kemi të të qorin, tani së do të atoshe. Pra nda në këtë pikë, Erbin, në këtë pikë po tem që Partizani ka kostumin për qënë kampion, por kostumin Partizani për kampion është për futbol fair play. Ore, futbol të ndërshëm, futbol plot respekt. Unë po thoja gjithë tjetër, Partizani nuk... Më falë se, jo, mua po më përqenë të debati se është një brez me një brez juri, po, do më thënë aji që deli kampion, nëse... Jo, jo, do... Një mesin, po. Një Sparkatën, se ke pas të ndën, po... Hajt, ke pas të ndën, Sparkatë dhe Krosit. Futbolin për ne është ka që i bugur dhe ka që i ndjekur në gjithë botën. Sepse ka diskutime, ka mëndjet ndryshme, ka... Me fjallësi që e shofën futbolin, nuk e shef profesore si Bimi ose një tjetër, ose si që mund të shofër shtio. Absolutisht. Ka ndryshim në pamjet e kësa i gjere. A kuton? Kjo ndodhë sepse gjithë njerëzit kanë mendimin e tyre për se si e lexojnë ato futbolin në mendjen e tyre. Kështu që, po të jush një analizë e ndeshjes, ndeshja që filloj e barabartë, ku dyja skuadrat kërkoshin të fitoshin ndeshje. Që në minutat e parë të dyja u shfaqin para portës së njëra tjetërës, ndërkohë që finalizimi ishte shumë i dobët. Në qoftë se Kuksi shënoi një gol me goditje standarde, kjo është faj i Partizanit. Nuk ka qenë vetëm goli që ka rizikuar Kuksi të godit standarde. Kjo është edhe cilësia të cilësia të rastet, në të 4-5 rastet e goditjeve dhe standardet, Shameti ka qenë i lirë në zonë. Me fjalë. Ky është gabim duke ditur që ke një lojtar që kërcen shumë mirë dy apo tre tjerë. Po pra, kjo është një gabim. Kjo është quhet gabim për skuadrën kundërshtare kur ti e di pikën e fortë sepse deri dikush gabimi po falxhem se nuk u ka as lojtar që sinë njëri. Kuksi pikën e referimit në çdo goditje standard që ka zhvilluar gjatë gjithë kampionatit ka Shameti. Patjetër. Ëh, është lojtari që kërcen më mirë me kokë, e gjen mirë topin lëvizje dhe ditë edhe ta uli topin, se ka shumë lojtarë që e gjejnë topin mirë në lëvizje, por nuk mund ta ulin në tokë. Shameti e di më e bokte mirë dhe është lojtari më i rrezikshëm i Kuksit në godinë sa duhet të pasur të parasysh juri, nuk është më thjesht të ndërtosh një strategji për ta bllokuar. Kjo pra ishte gabim sepse ai u shfaq në të gjitha rastet që kishte Kuksi goditje standarde në zonën e Partizanit. Kjo ishte. Por nga volumi i lojës Partizani bëri goxha volum, ë? Kishte atë dëshirën për ta fituar ndeshjen, krijoi pafund raste, finalizimi ishte ajo që ishte pika më e dobët. Jo e penalizoi, po ishte pika më e dobët, që po ta mor. Bimi se pas ka pa lojën. Jo. Është i pari që një gjojnë që mas neshes, nga gjithë trajnera, gjithë, që e Partizani s'pas ka lutë mirë. Është abia dole. Partizani dole se ka bo një neshe Partizani. Nuk e shumë bimë se si e ka parë. Po prajë unë për të shumë të themë.
E kupton se është edhe trajneri i ri, prandaj do si duket ka qef gjonat më të bukura. Po Partizani ka luajt ndeshjen më të mirë, ka qarkullu topin, ka pas logjik në sulm, ka drejtu e ka marr topin nga mbrojtja ka çuar. Partizani, pra jo me o burra bjeri. Partizani ka luajt, përveç se nuk ka kriju rast. Partizani ka luajt me logjik, ë, ka luajtur deri në 30, deri në 20 metra të fundit. Aty pastaj humbte çdo gjë, sfumohej çdo gjë, sepse në ka te zonat e kuqe që thonë që afër portës, ë, në rrezën e portës dhe afër 16 metrave si në portën e vet. Edhe te porta për të mbrojtë, edhe te porta për të shënuar. Po deri tek ajo xhevdete që nuk kanë qendër sulmues. Ishte, jo, aty ka sulmuesët. Qendër sulmues. Unë ja kam thënë gjatë gjithë kohës që më mungojnë golat e Vilës, golat e Torrasës, deportimet e Vilës, deportimet e Torrasës, deportimet e Mazrekaj, deportimet e lojtarëve të tjerë me gjysmë me sushorëve që duhet vinë nga via dytë, ndërkohë që Ekubani ka një kontroll të sepse gjithë skuadrat marrin masa për Ekubanin, sa e shohin është lojtari më i rrezikshëm i sulmuesit më i rrezikshëm për momentin kampionatit shqiptar. Në fjalë ka një potencë të jashtëzakonshme në kombët e tij. Kështu që i bën skuadrat kundërshtare ti postojnë minimalisht dy lojtarë, ti dhe zonat aty mbushtohen, kurse lojtarët e tjerë që duhet bëjnë depërtim në zonë, godasin portën, tu te Partizani mungon. Edhe golat mungojnë nga këta, nga të dytë, nga të dytë. Tash del kjo logjika ime pas Ekubani është fiks. Ekubani s'është fiks. E pra, pa të po them. Pyk, po është. Kush e mbulon nga prapa? Nuk po shfrytëzon absolutisht. Është detyruar ajo sepse Kuksi ishte me shumë njerëz mrapa, mbylli hapësirat dhe ti e kishe shumë vështirë. Ore, Barcelona nuk e çan dot kur ti rri me 10 vjet atje. E kupton? Kështu që Partizani këtë ka problem, ne kemi pas thonë gjithmonë. Partizani ka një problem kur skuadrat do të mbyllen mrapa, sepse nuk është skuadër që di të çaj. Kuksi kur i mbyllen mrapa në Kukës, di të marrë dhe di të fitojë. Sepse ka sulmues që e gjen vendin dhe gjen momentin. Kurse Partizani nuk kishte ajo që për mendimin tim e bëri Partizani mos ishte i rrezikshëm, ishte mungesa e shpejtësisë në momentet e fundit, por mos harroni se ishin në 30 metra 16 futbollistë. Aty hapësirat janë vogla dhe aty thash do duhesh me pozicionet ndaluame me këto mund bësh diferencën. Nuk u bë. Duhen depërtime brenda 16-s. Në moment që ti nuk ke shpejtësi në depërtimet brenda 16-s, siç pati Batha me neshin me Tiranën që fitoi penallti, në te Partizani nuk shef asnjë nga lojtarët e dytë që ty në deportojnë në zonë 16 metra. Si mund ta bësh ti golin? Vetëm duke shërbyer për pyetjet. Tentoi Yuri 3 herë vira pjesën e parë. Mbulohet mirë nga mbrojtësit. Kjo është edhe goli që erdhi si pasojë një vendosje gabuar të dy që i kapi me fytyrë nga porta vet mbrojtësin Alla dhe u përplas topi dhe u shënoi gol. Po të ishin vendosur më mirë mbrojtësa dhe asaj gol nuk do ishte bë. Kështu që kjo është ajo që i mungon Partizanit në lojën e saj sulmuese. Po ta shikosh të rasin duan gjithkohës vertikal, duke ardhur i bie 16-s nga cepi i cep dhe nuk ka orientim vertikalizim drejt porta. Nuk ka orientim te porta. Kjo e bën një lojtar të lezhshëm shumë te kundërshtari ja lën hapësirën ta luajë. Sepse ky s'u rrezikon, një lojtar që nuk vjen drejtim portës nuk të rrezikon. A kupton? Kjo është ajo që i mungon kësaj. Kështu që Partizani sa herë që ka tentuar ty brenda 16-s me Mazrekën, ë, që godet portën, atëherë është bërë rrezikshëm. Në momente të tjera ka qenë shumë i lezhshëm. Daniel, e tha Xhevdeti pak më parë, Partizanit i mungon qendër sulmues si stilit Xhafa që shënonte shumë gola. Ashtu si e pelon, vërtet është kjo handikapi më i madh i kësaj skuadre të paktën. Përveç kjo që po thot Juli edhe golat e lojtarëve të tjerë që është e vërtet, fakse Vila, Torrasa kanë shënuar shumë pak, por edhe kjo pjesë e një qendër sulmues si Race, fakt kemi edhe një deklaratë do të transmetojmë pak më vonë të Moxhit, pra një prononcim ish drejtuesit famshëm të Juventusit që thotë Ekubani nuk është sulmues, para sulmues i dytë dhe nuk ditë godas sportën. Pra duke nxjerrë në një krah që pikërisht Partizanit kjo i mungon. Ashtu si të paktën e sheh ai, do duhet respektuar për postë shkuarës, po futbollin e njëjtëm. Unë në fakt bisedën do ta nisim për Kuksin, sepse kur më është dashur të më jep me të jepja një mendim në lidhje me kush ekipet do ishin rivale për fitimin e kampionatit. Unë Kuksin e kam kuatuar gjithmonë të tretin. Dhe pse e kam bërë këtë? Duke ditur historinë që ata kanë pasur gjithmonë presionin, kanë pasur ekip shumë të mirë, por presionin në klub ka qenë shumë i madh. Kam dëgjuar me vëmendje dhe kam ndjekur, ndoshta kanë ndryshuar strategji dhe besoj po u ecën edhe mendoj që janë shumë afër fitimit të titullit. I kam ndjekur me vëmendje ndeshjet jo të mira,
nuk ju shtojnë trusni e ekipit, por janë të kënaqur me pikët. Ne po diskutoni që parë, po dëgjoja me vëmendje për lojën jo të mirë të Kuksit, por rezultativ. Edhe javë pas jave, me këto pikët që kanë marrë me lojërat jo të mira, sot është pothuajse afër konkretizimit të titullit të kampion. Kurse për sa i përket Partizanit, ajo është një është shumë e drejtë. Është një opinion shumë i drejtë. Partizani, unë këto dy ndeshje që e kam ndjekur me vëmendje, dhe është fat i madh për Superligën Shqiptare që ka një sulmuesje kuban. Ai ka vlera të padiskutueshme. Ati mungon një lojtar i dytë që ta mbështesë. Në mendimin tim, si e shikoj unë atë si sulmues, po të ishte një dyshe me Pejçin ose me Bushishin ose me Salin, ai do ishte shumë herë më tepër rezultativ dhe ekipi do kishte shumë herë më tepër pikë. Ai krijon një volum të jashtëzakonshëm, por largohet zonës që gjithë trajnerët atë duan tek rrezikshmëria, tek porta. Edhe në ndeshjen e premtes, ai bëri një ndeshje të shkëlqyer, por në shumë raste mungonte lojtari i dytë afër portës që të shënonte kur ai largohej nga ajo zonë. Vetëm kjo me çaun pash, mungesa një lojtari të dytë dhe të tretë suportonte pjesën që të shënonin gol. Kurse lojën bëri një lojë shumë të mirë, një pothuajse e mbajti gjatë gjithë kohës nën presion ekipin e Kuksit. Edhe fati nuk e dëshmë, se futboll duhet dhe fat. Fati këtë radhë me Partizanin nuk ishte. Po dalë një moment të këpeshmën, qërë formule magjike, Daniel, ti e ke këto sërmës dhe ke shumë pranë, ke qenë ka që vite, qërë formule magjike ka kjo njëri që shënon 22 gole në kampionat dhe në moshë 34 vjeqarë? A i ka një energji pozitive për shdo moment që i del, dhe shdo gol që shënon a i me qa unë e shikoj, e ndjenë si të shumë të rëndësishëm për vetën dhe për ekipin. Për dhe i sa i të ketë të entuziasm të këvetja, edhe të jetë i uritur për të shënuar, a i do vazhdoj do jetë gjithmonë protagonist në Superligën Shqiptare. Edhe Danieli, në fakt, vone ka lënë futbolin, dërgo lashnuese më të mirë, për mbaj mënë që nuk e rumbulla kosa, po, i dytik, nuk e rumbulla kosa të rezultatën, që kishe si objektiv, nuk e ditë, sa gola e ke pasur? 208 në duhet. Por, se, shko, në ma rastësisht dollën objektivat që në vidin e fundin, në fakt, si pas statistikave, dollën që unë isha shumë afer për të dalë si gërshënusi me i mirë. Kam një respekt edhe është, dhe jo për modesti, Bjori e meriton atë post ku është, edhe ka që gjithmonë për gjithë vite që luati si futbolist, ka që shumë dhe ka qënë përherë në top listën e Sinani, për Bjori në kërës. Nuk e kam pasur në njerë objektivat personal për para ekipeve ku kam lojtur. Do shta modestia më ka bërë. Do shta rëndësishme, pasaj do shta kemi pasur e diçka që mund të kende dhe të atërë, i se nuk për i bjem qaf, kemi pasur diçka që e tha Gesi, kemi pasur konceptin e punës, dhe Gesi vazhdo në të ketë, shu që do shta kjo ju kanë dëmuar. Po ka qenë profesor dhe një plojatë sënë mua sish Danieli, Fortuzin, do shta më një epokë, Gjërësin Sinane. Ne kemi thonë, ku janë të shirë? 4-5 vjetë apo 6 vjetë për pare, kam thonë që ishte vetëm Gjafa është. Por mendimin tim, vetëm Gjafa ishte sulmues shqiptar. Të ardhur kishte, por sulmues shqiptar ishte. Problemi është që ne është shumë e abitshme, sepse Shqipëria, unë abitëm në konë të onë, të ashtim, jo, sepse duhet të ju bezdis me konë të onë, por ishim nga 4... E përdojnë gjithë ku arrisin një mund, gjithë tonë konë tonë. Më përqenë, më, unë se kam qenë. Po e më desha ta marrë vetëm si shambull, dhe në përshambull, unë për të them, në i grumbullim të ekipit shpresë, apo ekipit komptarë, kishte 10 sulmues fantastik, të të nivellit shumë të mirë. 10 sulmues, profesor, kush mbrojtë dhe sa veta shkonin grumbullim? Shdo ekip, jam ishte 2, për të them, unë jam... Në i grumbullim, kur kemi qenë për çkun në Greqi, me shpresat, ka qenë Ilir Përnaska, Gimurati, unë, Shqyq Balgjini, Lajt Zëri, ishim 10-15 futbolista, Dash Bajaziti, pra, zdo skuadrë kishtë nga 3-4 futbolista klasë sulmues. Po pra, nuk kishe, sepse rishin të... Gjithë Europa punë për sulmues. Po pra, edhe... Pra, ne them që, tashti, jo, edhe prodhimi, unë nuk shrof, futbolista të ashtit prodhojnë sulmues, sepse
Mbase, mbase si jepet edhe mundësia. Ikin jashtë, ikin jashtë direkt përsa. Ku janë? Kemi Balen, Bala, Sadiku, Cikalleshi, Cikalleshi. Po katër vetë. Vajushi, Kaik, Kako. Vajushi së sulmuas, qëndër sulmuas. Po katër. Dhe iki Latifi. Po jam me katër vetë, jam Latifi i ardhur është. Katër, jam më shumë. Po ja pa çekan, ja çekan 10. Në 10 vjet. Mund ta rrojmë edhe një tjetër që s'ka qenë ikullu më parë. 5 vjet janë që duan jashtë. Unë them çaj, unë i kthehemi kështu. Çka ka qit Tirana sot? Qa ka Partizani sot, dveti, qa ka Shkodra sot, Shkodra ka, prodhon, i kryon, qa ka Korça sot vetin, më thujti mu, qa ka Durësit vetin, pra ku janë këta njerës, që, të, pra dediku, nuk dalin 5, po dalin 2. Të bëj një pyetje profesor, qa ka ndryshuar nga brezi të pakën ne pas kohës që jo nuk kohën më përpara, ku ju keni qenë në kohën e komunizmit, pas në kohën e demokracisë, çka ka ndryshuar me ekipet e Superligës e Ligës së parë, me elementet e rimet. Çka ka ndryshuar me Zinxhirin, është ajo ideja me ekipet e Zinxhirit. Në ndryshim me brezin që ne kemi dalë. Se unë e di dhe e shikoj, por ju e dini më mirë akoma. Jo, unë them, shikoj, është një pyetje që do histori gjatë, që do të merrem. Por unë them një gjë. Në periudhën kur kemi qenë ne, kishte një masivitet jashtëzakonshëm. Edhe sot ka. Tashti ka, shiko çfarë ka tashti. Se ka një masivitet, po që pak cilësi. Se tashti shkojnë njerëzit në stadion, në fush, fëmijët shkojnë të ke këta trajnerët, edhe paguajnë lekët, edhe e rëndësishme është që unë kam 22 vjet në skuadër. Kurse atëherë nuk kishte dot në skuadër. Futbolist nuk ishte kalama, duhet nuk kishte dot, s'kishte shans. Duhet të kishte qëllimin. Detyrimisht duhet të kishte cualitet cilësi. Dhe marketing. Ka ndryshuar qëllimin. Pikërisht pra, tashti është bo tre çereku janë për të paguar, për të marrë lekët trajnerat dhe klubet, dhe çereku është për pas cilësi cilësi. Atëherë shkosh në përshkolla dhe kapesh njeriu gjendesh se mos ta kalojmë. Prandaj thashë shumë e gjatë. Jo, është shumë e thjeshtë kjo dhe pashmenzime mund ta bëjmë ekipet më të mëdha, sidomos ekipet e Tiranës që këtu edhe njerëzit të paka shumë mirë mbledhur në këtë Tiranë e madhe nga rrethe të ndryshme. Dhe po të kesh një mendim ndryshe, pak më përpara se pjesa tjetër të terin, nuk besoj se do ta ketë vështirë si Tirana, si Partizani, si Dinamo që të përzgjedhin lojtarët e mirë. Për ta arritur ekipet e lojtarëve të mirë. Gjithë klubet e mëdha tani po fillojnë blejnë lojtarë 15-16 vjeçar. Më qëtë, në mbledhin e vjeç, 12. Duhen trajnerë. Po mirë, po marrë një moshë akoma më të pranueshme. Po i mbledhin nga gjitha, i vënë gjimojnë në gjitha vendet e botës, dhe i marrin dhe i bëjnë lojtarë të akademisë vetë. Në vetë që ti servisin vetë, ti trajtojnë vetë, se normalisht një futbollist që bëhet futbollist cilësor në ato mosha do punën më të madhe aty. A kupton? Sepse po ta shikojmë me fjalë, edhe puna profesionale që të ndërtosh një sulmues është shumë e vështirë, ha, se sulmuesi ka lëvizje pa parashikueshme që duhet të ketë punuar paraprakisht së vitit. Mirë, talenti është gjë tjetër, po edhe puna është edhe shumë e rëndësishme. Sumaj mend Danieli kur erdhi nga Zvicra atë, kishte fituar tjetër eksperiencë, lëvizjesh, a kupton? Apo jo. E di çfarë desha të them ora atë Danieli që tha jo pikërisht. Ta mbyllë profesorin do të thotë se pyetja se po fakt nuk ishte pa lidhje se i kemi shumë të importuar. Pyetja që bëre Danieli për këtë pyetjen e Kuksit. Unë tjetë, dhe kur ta them dhe Danieli do të bida shumë mirë që kemi peqë dhe kemi dhe dhe Tiranës. Kur isha 7-18 vjeç, 19 vjeç, 20 vjeç, bëjsha 10 kilometra dhe kisha kontribut X. Një cilësi. Kur u bëra 27 vjeç, kisha bëjsha 8 kilometra dhe kisha kontribut X plus Y. E kupto? Pra, sepse në bëjsha rrugën më të shkurtër, kisha përvojnë time, gjesha momentin, përveç ajo, pjesa e talentit, njëllet pjesë talenti, por kisha momentin edhe unë nuk kum qa energji kotë. I bisha shkurt, gjërave, shkojsha ati ku duhet, pra edhe aji, peqi, me moshin që ka, shkon ati ku duhet, ka talentin e vetë, ka qëtësin, ka qëtësin, mos harroni, ka qëtësin. E dish do të thotë, tjesh i qetë para portës, se e qonë ati ku duhet. A i që është i qetë para portës, merë dhe milionat më shumë, kotë nuk paguen sulmuesit më shumë se tjerët, se pra të qetësin dhe për të bërat golin. Mbyllës se do të ndjekim pak... Jo, jepi fund se do të ndjekim pak këtë shkatën Starova, se qetë për alianca. Kjo ndeshje ishte një nga ndeshje me të vërtet që me shumë
Ka verazh dhe për kampionatin që përcaktohet dhe bën. Mund të ketë përcaktuar edhe titullin, nuk e di më akoma, mund ta ketë përcaktuar. Desha të përmendja dhe spektaklin e tifozave si pjesë e medias që jam, ishte me të vërtetë që edhe për tifozat nuk e di, Shamet la thot vetë që janë ndier ndryshe. Të mobilizuar, të stimuluar, për jashtim në fakt, çuditërisht nga Partizani për herë të parë tifozave të Partizanit, do thoshja që nuk kam pse të merrem me presidentët. Nuk e prisja nga ata, se kanë qenë model për mua në këtë rast. E kemë paru, nësa ishtë ndoshtë një gacmim që ndodhë në botë. Jo, e vazhduan në gogja sharin me Zotin Safer, edhe mund mos të bëni. Se kemë paru, nëse paru në gjithë në nësime të existojnë. Këta president me zi, kemi, ne kemi unë që kam qenë afër shumë për i tyre, edhe të Dinamo, edhe të Vlorë, edhe Barzani, edhe kërë Figu, edhe të këta, e di që farheqin kërë mbushin atë thesin për diçuar, prandaj, kontributin që bëjnë, ti respektojmë dhe jo sharje më të tillakore, sepse ai spektakli ishte i mrekullueshëm dhe e bëri ndeshje me të vërtetë që të kishim emocione dhe shije. Natyrisht, unë thash se Erbimi do thoshte në një gjë për ndërrimet, apo për skemat, apo për gjërat fikse, po... Se ka lënë. Për ndërrimet? Mos e nga të smoka e shumë të një mishë. Erbimi është tifozi të Tiranës, për ndaj ishë ka shije shefa. E njështë me njëherë për partizan. Mirë, ndekim? Ishtë tifozi akademisë futbol. Jo, ashtu i bjekë shumë, kam i pjote për... Tani, që Po rrezikohet Skënderbeu që është me krye me Kuksin apo Partizani? Kush ti? Pyetje drejt për drejt. Skënderbeu në fund. Në fund. Mirë, mendoj na kthej përgjigje. Mirë, ndjekim sigurisht dhe deklaratat e trajnerëve, Ernest Gjokës dhe Sulejman Starovës, se pak më parë që foli edhe për disa alianca, por pak a shumë e ka thënë në javët gjithë javën në vazhdim. Sa problemi sa kanë një rezultat jo pozitiv, sigurisht rikthehet Starovës dëshirë alianca. Edhe këshilltarit italian Moggi, pasi ai ka folur. Kemi në studio, ju dhe do të ngacmoj pak se do të dalë edhe tek Xhoda. Trajneri u para u mor me gjykimin dhe do i ndjekim, kam nxjerr disa raste, domethënë 7-8 raste, po ti marrim dhe autët, bie që 3-4 emisione të analizojmë gjithë moviolën. Tha që në fund fare, tha Starova, do të bëjmë një llogari se kush i ka marrë pikët me Alianca dhe kush ka dalë me të drejtë kampion. Dhe unë po lidh me atë që them fillim që Partizani ka nuk është sulmuar, kështu i bie që ti nuk nëse nuk ka marrë pikë. Ka faktor të tjerë që po, ka faktor, nuk i ka dhënë, nuk e ka do më thënë që nuk e ka lënë të vesh kostumin e kampionit. Kjo automatikisht do të thotë që kush del kampion se meriton apo s'ka lidhje. Kisha me Erbimin, se tha s'ka kostum për zanë për që në kampion. Unë thash, edhe vjetë ka pak kostumin për që në kampion, edhe si vjetë. Tu ka faktor, shiko, oti, ne jemi Shqipëri. Ne jemi në Shqipëri, jemi Shqipëri që anullohen zgjedhjet, prishet kushtetuta, edhe jo futbolit. Futbolit nuk ka si shton kësaj që jemi Shqipëri. Por në Shqipëri dijen të gjitha çfarë bëhen. Tash po them, Partizani ka kostumin për titullin kampion, e ka super të pastër, e ka firmat edhe të pastër, nuk e ka të përlyer fare, por ja kam përlyer të tjera. Që do dalësh kampion. Po ja ka, po se lëm më kush të lëm. Qofse e ke kostumin, do të fishim penaltin e gjujun më. Kostumin mund ta kem 5 skuadra për dalë kampion, por nuk dalë kampion. Më e mirë e këtij të vënë. Po normal e kemi thënë. Pastaj ajo politika ne nuk na pëlqen ta lidhim shumë. Pra foli edhe për këtë, ngacmoj dhe riktheu çështën e aleancave në kampionatin shqiptar. Jo thjesht komenti fjalëve Starovës, ndoshta të pëlqen, po Në shumë desh është përfolur edhe Kuksi për alianca tila nga qoftë edhe nga media shkruar. Unë kam pas në verin të kemi presur Sulin dhe Kuksi, kemi galuar shumë mirë dhe kam një respekt për të maksimal, se edhe aq më tepër që po bën shumë mirë me të Partizani. Duat i futem komende se unë jam futbolista i trajnjer, kështu që duat të ruaj atë profesionalitetin tim. Ne duhet të shikojmë gjërat që më takon mua në fushë. Po mendoj që deri më sot kemi bërë një kampionat shumë të mirë, shumë të fortë, dhe jo pak, po kemi 32 javë të pamposhtur. Nuk do të thotë, nuk është direkt e kemi rrahur 2, siç më the mua, thonë se ke argumentuar fort. Nuk është tregues kjo që duhet dalim se s'bën kampion, sepse kemi edhe 4 javë, po është një tregues pozitiv dhe një tregues që vërtet jemi me merit atje ku jemi. Plus që ndeshjet, siç tha edhe Gjota, në ndeshjet direkte kemi marr besoj maksimumin në kundrejt rivalëve. Kemi dhe ndeshje akoma me Korçën në Kukës, dhe mendoj që duke shtuar edhe këto 3 ndeshjet e tjera, besoj që duhet të japim të kemi këtë të njëjtën ecuri siç kemi pas deri tani dhe duhet ta konkludojmë me dorë mos titullin kampion. Pastaj në fund kampionatit, secili ka të drejtë të bëjë
llogarit apo amendësimet apo alibit apo për mua ka rëndësi fusha pikët edhe në fund të shkojë deri kampiona meriton dali kampion dhe nuk ka fare pa diskutim në një moment apo në një moment tjetër mund të ndodhin shumë gjëra po nuk është se i ndodhin vetëm një respal ndodhin të gjitha ekipeve se po shikojmë kampionate edhe evropiane edhe kampionate të tjera mendoj që në 36 javë të ndjesh një alibi që ai se meriton dhe meritoi unë, momentin që ai është në krye të klasifikimit, mendoj që duhet të jetë logjike. Kjo është kryesorja pra. Nuk tua doja dile kjo që thotë ty, që në fund fare që del kampion do t'i japë meritat kushdo që dalë kampion. Po dalim fund do ta ne. Që neve na është mohuar kjo, na është mohuar ajo bie që ti mos t'i japësh kundërshtarët. Po kjo është e drejtë të themi, si luti Futboll Klub Tirana me Kuksin dhe si luti me Partizanin. Këtë më shpjego tani. Nuk ka lidhje se këto gjëra do i themi nëse ne prandaj vim këtu. Nuk ka lidhje se ka dhënë ndeshje të tjera Partizanit që janë ngritur pikë pyetje. Po ne Partizanin po ke Tirana, unë po them një ndeshje fiks, si luti Tirana me Kuksin dhe si luti Tirana me Partizanin. Kaq. Që mendoj. Asnjëra nuk dominon dot nga dy të tjera. Asnjë nga pretenduesit nuk dominon dot nga dy skuadrat e tjera. Vetëm një skuadër që ka bërë disa hapa më përpara ndaj rivalëve të vet, është Kuksi që i ka marrë pikët, aty ku ka dashë ka marrë pikë. Edhe të rivalet e veta ka vajtë e ka morë pikën, si në Korçë, si në Tiranë me Partizanin, ja ka rritë objektivit. Dhe i ka mund edhe brenda fushës vetë, por nuk është se ka dominuar me këto skuadër. Me fjerë, kjo e ka bërë skuadër cinike dhe në momentin që është brenda objektivit dhe bravo i qoftë. Ka morë atë që ka merituar dhe po të dalin kampion e meritojnë me plot bindi që janë kampion të vërtetë. Edhe është përblyer ju litani po? Luhet në fushë. Mendoj që, përse në shpar, u mora fola dhe për Partizan, për të analiza ndeshjes, do të tëndë dy fjallë për Kuksin. Meriton vlerësime maksimale, se erdi kundrejt një Partizani shumë fort, e përballoi me merit, e vendosur mirë mrapa, duke shënuar dhe një gol, nuk mendon të më për të difushuar rezultatin, ose për të shënuar gol tjetër, po mendon të gjithë kohës për të larguar rëzimu nga porta vetë. Dhe kjo e qojnë ndeshjen edhe në atë pikë që dominanzat shkuon në kraun e Partizani. Por, Kuksi e luajt i ashuat të ndeshje, ku transicioni pozitiv nuk e shfrytëzoi fare, me fjalë. Vetëm thjesht largoshin topat. I vetëm lojtar që mundonte që ta merrte topin dhe të ndërtonte aksion ishte mbretësi Majt Imami i Kuksit. Ai u mundu 2-3 herë që dilte me top. Me fjalë, kjo tregon që ka lojtar që kanë, me fjalë, edhe qetësi brenda fushës. Nuk e kanë atë presionin që të sjellë kjo situata tani para këtyre finaleve, me fjalë. Kjo tregon që qetësia në klub ka ardhur duke u shkrirë, se kemi parë një Kukës shumë agresiv më përpara. Me fjalë, kjo tregon që klubi është tu nga gabimet e shkuarës, ka ardhur atje ku duhet. Po pra, dhe prandaj thash pak kemi shpërblyer tani sepse favorizon dhe kalendari dhe golavarazhi. Shkëputemi për pak publicitet, rikthehemi më njëherë. Po rikthehemi më njëherë në studio, nuk zgjatë shumë dhe publiciteti, unë ndalem pak tek Ylli, Shameti ose po të them kështu. U duk se ishte edhe pak e vështirë markimi e Kubanës, u thyrën në lozhë dhe vërtet është në lojtarët më të mirë të Partizanit, por edhe të Superligës tonë. Është vërtet. Patë pak vështirë ti. Shumë e vërtet. Kam pas rastin gjatë gjithë këtyre viteve që kam lozhë me shumë sulmues, e kishte një periudhë në Shqipëri që sërse kishte shumë sulmues që të krijonin shumë probleme. Jo se është Danieli për para, po kur lozë me Danielin është tjetër gjë se kur lozë me dikë tjetër, apo me Vjorin që kemi lozur. Edhe është e drejtë edhe ajo që tha Danieli që është një sulmush që duhet të mendosh, jo vetëm kur jenë loj, po duhet të mendosh gjatë gjithë javës se si ta markosh. Se ka të dhëna të jashtëzakonshme, është i fort, eksploziv, me dyja këmbët, i fort në ajër, edhe kështu që ishim pak edhe me Albin, me kolegi unë tim të mbrojtjes, e kemi diskutuar gjatë gjithë javës mënyrën se si do të markojmë. Sepse sulmues të tillë mund të krijojnë shumë probleme në momente të caktuara, edhe si që kanë krijuar. Edhe prapë jam i mendimit që ai e bën shumë mirë rolin e qendrës sulmuesit, jo më kot ka bërë 12 gola, ndoshta duhet të bënde më shumë, s'ka pas fat, por mendoj që ka bërë jashtëzakonisht shumë mirë. Moxhi thashë nuk di të... Okej, Moxhi më ndoshta e shikon me atë syrin e vetë që ka qenë në Itali dhe se çdo njeri
e shikon ndryshe mendjen e Sulmosit. Moçi ka rënë kokë. Ai edhe vet futbollisti, edhe vet futbollisti thotë që nuk janë pyetje parë. Pra Moçi ka rënë kokë, sepse është Moçi ka merr vesh me unë 200 km, sepse ka një histori që nga Napoli e qindi kampion me Maradona, me Kne, pastaj doli ke Juventus. Ma dje thanë që pra, kishte mbëllu arbitrin Stroven në dhomat e zhveshë. Si, jo, po po, është e vërtetë, ajo ka ndodhë. Ajo ka ndodhë në Italijë. Ajo ka ndodhë në paparës. Mirë, pra, ka është me mojë. Nuk e kam bërë, unë temë që, shiko, është tamam, aji nuk është pyke parë, është pyke dytë. Kështu që dhe do një, pra Partizani, do një njeri me stofë ati përpara, që edhe tjetë kytë pasaj televizi pa në apsira jo atje, jo ta ketë jo tjetë në mbrojsh paskave. A i ka cilësi, po cilësit nuk i ka të tamam për lojtarin pyk. është një pyk moderne që edhe sa jonë, ka shpejtësi, ka gjitha. Pra, është i rritë, ka dhe energji, do me të lëvizi më tepër, se tani, se tani në formë batutë, profesor, u morë një anarë lojtari që Gjoda e ka të preferuar Bonifacin, do më thënë, madje, e ndjek edhe në Instagram, po, sigur ti kishim bërë pak stërvite Danielin nga 2 muaj, e kishim Danielin gati. 26 vjeç është. Kështu që po të kishim stërvit Danielin, kishim gati Partizani, edhe formë fizike paska fit. Jo, 26 vjeç. Ashtu të Edhe pa që Partizani e shëptu kuksin në merkato ishte Maria Bonifaci. Që futi për atë... Gabriel Barbosa. Gabriel Barbosa. Jo, Gabriel. Gabi Gole Trasko, Barbosa kam bjene. Që ka dhonë me lopat lek i Interi atit, edhe s'ka lyti i neshe, edhe sot e futën shpërtlën futbolist. Ke Barcelona më mundi, ke Barcelona tre futbolist që paguan edhe, jo, ndo të shë e një rast në... Se do kalim pak të këmë vjura që i ke që... Se lidhe me profesionin tim, një shumë të shkurtë për Julin. Realisht që futboli e kemi thënë gjithë që është hapa për para gjdo institucioni ndosha me Europian që ka sot Shqipria, flasë për federatën. Aqë më shumë kur sot të shi një lajmë fari për Eskën dhe prokuroria, 15 pedagogë të parë shkojnë për 11.000 diplomat falso në prokurori. Pra jemi në një vënd që janë 12.000 diplomat falso që qarkullojnë me institucione. Kështu që futboli nuk ka patur 12.000 raste, trokime, e kështu gjera. Ka patur shumë futbolat. 12.000 futbolist falso, se po dalin falso, ta tregon fusha futbol. Ishte ajo kohë artë e fillimit që i ku kuj që e la pastaj Partizanin, andej nga 97, 98, që erdhen dhe këtu futbolista... Në të shtadën, kishim... Në të shtadën... Gjithësi, që ta mbryll dhe njerë... Qiko, gjithësi, ta mbryll dhe njerë atë pjesën që më kritikuat. Në të shtadën ishte qitje, sot, gjatë gjithë darkës, dhe në fillim thash, që natërrisht Partizani ishte superiori, lujti të gjitha, por thash, në faktin që mori pikën, Kuksi, qëtë që lujti shumë mirë dhe nuk mora. E dyta edhe faktin që unë nuk e kundërshtoj dot, që s'ka asnjë humbje, më të vërtetë është një rezultat që na bën të ndihemi krenar edhe kështu. Shkote. Së shkote. Ka pasur një herë pra, kap çapa i derbit. Kurse fati, atë që tha, e tham duke derbini edhe ju e that, Mondi, kurse këtë radh Partizani spati fare fati me vet, u konsumuan disa herë fati. Dhe kur konsumon shpesh herë, duhet vinë një ditë që se. Mirë tani se unë doja dila kemo viola, po ta bëj pyetje, ai që del kampion e meriton kushdo që dalë? Skënderbeu, Kuksi apo Partizani? Çfarë ka? Goli më i bukur është kur kalon vim fatale, edhe kampion kur ngrat titullin kampion, të gjitha harrohen. Jo, është merituar, po them, jo sa. Natyrisht i merituar. Shiko, ne kemi thënë Partizani, Kuksi dhe Korça, një nga këto të treja, kushdo që dal kampion e ka merituar mbi 98%. Tu i vendose kapakun. Kalojmë pak tek Moviola, ti ndjekim janë mendimi ti personal nuk është se përcaktoi shumë gjyqtarë. Ti llojën Partizanin, ë? E lojës. Jo, e kam ato 7 moviola që janë ndarë me të gjitha rastet që janë përmendur tani thash autët nuk i kam kapur, se isha edhe në stadium edhe ndonjë aut më ikte, po kjo është momenti i parë kur Vila merr karton vetë për simulim. Në Shametin e kemi këtu ka një prekje, po kjo hedhje e Vilës është pak për për Michael Phelpsin. E hoqë këmë po kontaktin në bar Tiratia. Është tërheqje këmbës edhe është natyrale fare, si thot arbitri. Po e preke në bark. Po është natyrale, po më e preke, po si ja shikoj tërheqje këmbës. Po që vetë po kjo është ja pas. Ka si da. Po normale në barku ti të zësh ken me ke barku ti vetë pa frymë. Jo. Se ke provuar ti po. Mënyra stimulimit është e gabuar.
se faktikisht kontakt kadri, mënyra e stimulimit të vilës që kërcen lart, pasi merr një goditë mbar, është e palogjikshme. Pyetja është palogjikshme si ka kërcyer para se ta godisë. Si gjest sportiv. Jo, kërcimi mrapa se ka goditur. Mrapa se është goditur. Kur goditesh bark duhet ulesh dhe të përkuhesh. Di ai sa i ka dhënë, por nuk e deti. Veprimi të vilës nuk lejohet të thuash është penalti. Shumë e thjeshtë, se kontakt ka, domethënë. Kontakt ka. Po binte në mënyrë tjetër mund të kishin ai Erbim ti ke luetur në mbrojtje Juli, po ashtu jo, domethënë është ideja që çdo kontakt, çdo kontakt në zonë është penalti. Është vërtet. Domethënë këmba është në lëvizje sipër, po pavarësisht aty ka kontakt. Jo, aty ka kontakt, dhe Xhendeti ja tha që ka kontakt, por a është çdo kontakt në zonë 10 metra? Mënyra e shëmtuar e. Unë nuk po them që është penalti. Unë po them është kontakt. Kontakti ja, por aty jam dakord dhe me këtë, nuk e kundërshtoj fare Shamedin që ka këmbën në tërheqje. Por kontakti është, sepse pse çove këmbën, pastaj tërhiqe, po ti e çove këmbën ke trupi aty. Unë nuk gjykoj sepse është penalti apo s'është penalti. Mund të jetë penalti, mund të jetë penalti. Kjo është mënyra se si kërcen lojtari kur merr një goditje mbar, është e gabuar. Ku ti ke ai? Se s'ka shanse që ta duhet të di se nuk kërcen. Nuk ka ardhur nga ara. Po ku goditje? O ju ne kemi parë kësaj Juli nuk ka ngrënë. Po shitur ardhmë. Ne kemi parë boksier po them ka sus klek ka ngrënë. Do të thon që duhet dish edhe ta marrësh. Duhet dish që të marrësh atë. Ajo që ishte javë tjetër ishte që bravo shoh. Bravo shoh bafës javës që kaloi. Ishte shumë që ti ta marrë penaltin. Ditë mori penaltin. Kurse kjo kjo s'ka shans. Jashtë logjike. Po kishë me njerë ai me goditjen mundet, po më kërcimi që bëri prishi pun vetës. Mundet edhe, mos i kishte qitë karton të verë, po edhe karton e verë. Karton, jo, mënyra se si ka reaguar, është direkt për stimulim. Po dakord ke, nuk ka rakë keq, është hedhur profesor. Nuk ka rakë. Pra ka rakë keq, kërkoj, kërkoj keq kur bie pak shtremët. Po pra, kërkoj ta vjedh te penaltin me kërcim, jo me faktin e kontaktit. Sa Viola Lewandowski ka pakun, na ka gjetur. Jemi dakord me atë që tha Shameti, kontakt ka. Kalojmë te rasti tjetër. Me qëllim, po e ka tërheq nga frika pastaj. Kalojmë te rasti tjetër. Kjo është një moment ku pretendua, u ngritën disa duar, por nuk e di se për ironi, po del ylli gjithandej. Edhe sigurt të ketë pasur ka qenë afër. Ka qenë shumë afër. Ka qenë shumë afër. Okej, kalim tek rasti tjetër, e vura sa për ta pasur. Pasi e vura këtë të Kuksit. Jo, jo, si ishte Kuksit, vila ishte në portën e Kuksit. Po e vura atë që ishte gati. Ja, po tjetër. Vila këtu dhe nuk jepet asgjë. Nëse ka kontakt është 11 metrash, nëse ka simulim i bie tjetër dyta e verë. Është jashtë zonës. Nëse ka kontakt është jashtë, nuk jetë faul. I ka thyer këmbën, vetëm që s'ia thyll. Këmbën e maçit. Faul jashtë, faul jashtë. Faul? Tu është e tamam, dhe më thënë. Për mu faul jashtë. Aty, aty, ka faul. Me fjell, arbitri ka gabu, se po mëse jep dhe faul atë, duhet jep dhe normalisht karton verë dhe nëzir dhe me të kuqe, se ishte kartoni dytë. Që që, se që ka bu aty arbitri? Daniel, për të vënë kapaku, se dalin të këtjetra, si duket? Faul? Është faul. Unë kur e kam parë, mendoja se ishte brenda zonës, por tani shkoj me vëmendje është jashtë, po që është faul. Është kontakt jashtë. Edhe nga stadiumi dukej. Edhe veprimi i parë i Vilës që ishte hedhje pak eksagjeruar, po të gjithë menduan që kjo ishte brenda zonës për faul, po pas ka qenë jashtë. Jashtë. Është marrë, jo, jashtë është, po është marrë vendimi ka bua, sepse duhet akordoj një goditje dënime për Partizanin. Dalim tek rasti tjetër. Tek momenti i tretë ka tani fantazm të rasës apo të trashit dhe... Nuk e di, ajo më ka shpëtuar, por është kjo është momenti që përplaset peç me trashin, është pretenduar, ndoshtë edhe nga treneri Starova në intervist, për një karton të verë dhe nuk është të dhe një karton. Qekur, aty duhet e kuqe, më shiko qa bërrylli ka dhe në Sergio Ramos. Qa bërrylli ka dhe. E a i shtuin a mbrava, po qa bërri a i Partizani që mori karton? Brylli i dënushëm është bryll që apet edhe godja. Po, Partizani për qa bërri që shtuin në shtuin. Nuk është për karton të kush, kjo absolutisht, se së dha Sergio Ramos e karton. Po e fe për karton të kush. Karton i verë jam dhe kosh. Karton i verë, më thashe. Karton i verë. Njerëzit, po qa bërri Torasa apo Trashi, kush mori karton të verë? Torasa, Torasa. Njerëzit reaguan keq vetëm për këtë fakt, ishte një karton i verë. Është ideja që në fund fare, nuk ka përcaktuar, nuk ndikoj në rezultat. Nuk ndikojnë në rezultat. Asnjëherë nuk ndikojnë në rezultat. Ajo është e rëndësishme. Kalojmë tek e rëndësishme rezultati i tij si funksioni i lojës. Këtu nuk është puna se peç do mirë të karton tjetër. Duket peçi ka ditë gjuhën dhe prandaj nuk e ka gjuhën. E folën pak. Ja, ja, ato fjalët e barave shqiptare, gjithë kështu thonë profesor, ose po të ishin njëti mbi emër janë çuna xhaj, është emri. Po të vjen vol ka fol Cetkovic. Kjo gjuhën e atij. Kjo gjuhën e atij patjetër. Ky është një moment pastaj që edhe mua më bëri përshtypje. Ku patë një faull Shamet dhe këtu morë kartonin Shamet që nuk do luash me flamurtarin. Dhe nuk u lejua avantazhi. Pra, u ndalua loja ndërkohë që Tope po shkonte tek lojtari Partizan kat djatë.
Nuk u liu avantazhi, por u akordua faulli. Që është dhe faulli i parë, imi në këtë ndeshje. Faulli i parë? Që edhe mund të falet. Jo, pas se kartoni është tjetër çështje, po unë kam më shumë tek pjesa, tek pjesa e avantazhit. Se diskutojmë gjithmonë çështjen, është faulli i parë imi në këtë ndeshje dhe mund të falet. Është faull për karton të verdh, por po është moment goljat? Është problem tregtar. Ai dhe ai ndaj ka lënë jo avantazhin se ka thënë në zonë të tillë. Normal, ai duhet ta ndalonte aty. Edhe siç e ndaloi. Avantazh sepse është më rrezikshëm, është pozicioni goditës është më rrezikshëm se avantazhi. Kështu që ka menduar në favor të lojtarit që është del vetëm për vetë, profesor. Mund të del vetëm për vetë me. Unë tani po bëj dhe kursin e. Mos ti mendon që talente deri në fund dhe ta kthen ta pastaj. Kishim të paintën, kishim leksione për rregullat e reja të UEFA-s dhe të FIFA-s që kanë vendosur për arbitrimin. Dhe nëse aksioni u mbet rrezikshmërinë, jepet falli, nuk lejohet më avantazh. Dhe kjo është vendimi i drejtë. Ky aksion nuk e ka humbur rrezikshmërinë, më sa mund më sa shon nuk duket sikur e ka humbur rrezikshmërinë sepse to po shkon krah djathtësh brenda zonës. Mirë, më po ishte me kundërshtar para, nuk jetë. Po gjithë atë u marrën edhe veprimin e tij. Gendi ka qenë edhe portier, ku kishte më problem kur të shënonin sulmosat, kur anash, diagonal apo në qendër. Jo, unë personalisht kisha problem daljet, në mirë, ishte mos të shpikni fare, të rinin portierët në bord, po. Çfarë bëjmë që i kanë shpikur? Kalojmë tek momenti tjetër. Gjithatë, ke ndonjë opinion për këtë se m'pe pak më. Jo, do të thoshë këtu te rregulloria, tani më duket ka ndryshuar rregulloria e UEFA-s, që lojtarët tan duhet ta dim që edhe kur shtrihen lojtarët në tokë, nuk ka, domethënë, ekipi e ndërpret vetëm arbitrin, nëse arbitri. Ah, jo, patjetër. Jo, ka dhe për të dhënë fund simulimeve pa fund. E ndërpret ekipi. Ndërpret ka lojtarin në tokë. Qose për shembull ekipi i lojtarëve. Nuk kanë lojtarë që është në tokë, ekipi vetë ndërpret, jo ekipi kundërshtar. E kuptoj. Ose ekipi kundërshtar mund ta vazhdojë lojën pa dëgjuar birbirin e arbitrit. Normal ajo. Po. Tu ka një pretendim të rastës, po të paktën më aq sa kuptoj unë, nuk më duket sikur ka ndonjë element të qenë më shumë. Më shumë ka dorë tërheqje se sa dorë dorë topin dorë. Ë, më shumë ka dorë tërheqje se sa topin dorë. Dora se ishte edhe pak i nxehtë profesor se nuk pranoi as zëvendësor. Edhe topin dorë të jeta qafër është shumë afër, nuk jepen më faulla. Po dorë është, po është dora ngjitur. Mbaroi punën. Kalojmë tek momenti tjetër, ti kalojmë pak shpejt. Po ja balla është i madh. Sa momente është pas këtij. Dhe ky është ndoshta ka pasur edhe pretendim dhe edhe stafi i Partizanit, domethënë kërkon kartonë dy të verdhë për Shamedin. Ishte për mua, prit tash vëndëja. Ndoshta i plani nga prapa është pak më saktësues. Ka rënë dhe Shameti si vilë. Shameti ka marrë Shameti. Ja, ja ka marrë hakën vilës. Shameti ka bo me qëllimet, për ta cikë. Tani po flasim gjithë në emër, po sot e kemi fatin të kemi këtu. Shameti ka rënë mënyrë e durë, shumë e thjeshtë. E ka bërë si e the javën e shkuar për bathën, e ka bërë si ustallarët, më thënë Shameti të rastë. Jo, arbitri e ka pa mirë atë, se ka dhënë me qëllim. Ka dhënë qëllim të keqë. Po thua Shamedi ka bërë si ustallar, se unë të gjallë. Jo, shiko, unë e kuptoj që si e ka bërë fallë. Edhe arbitri më skujtoti se ka kuptu. Por nuk ka dashi të marri një vendim, ka mendoj që nuk është hajqe e rëndësishme për të mos anëzirë jashtë. Sepse kartoni dytë, edhe majtmen Shameti. Arbitri nuk e arron do të Shametin, kur i ka qitë një, nuk e arron do të kejtë dyti. Se ka është më ndryshë nga të gjithë aty. Jeni sepse jemi po keni probleme. Keni probleme luku. Jemi të dy me dedin luku. Unë kam natyral kur i ka pak artificial. Kurse unë para për tregulluar flokët. Ylli këtu nuk po të pyes më se e thanë të gjithë edhe nuk po të pyes. Në 89, do të po ta jepte nuk 89, atë nuk është ndryshonte shumë. Inercia e lëvizjes. Po ishte kontakt, ishte karton, edhe megjithëse dha të parin shpejt, po ja falit. Qofse profesori tha që arbitri e mban mend që kishte kartoni dhe prandaj nuk ja dha, unë do thoja që klubi i Kuksit duhet ta mbaj mend të fallë taj të zgjuar të Shametit. Edhe sikur do dilte me kartonin e dytë të kuq ishte vendimi më i mirë që mund të marrë një mbrojtës. Ato situata. Jam shumë dakord. Glendi, edhe kur rrezikon të vërtet Shamet prapë kemë rinë. Ishte faull taktik që sepse duhesh se ishte shumë i rrezikshëm në moment të këtu. Ishte një faull taktik që nuk e bën gjithë sepse tek Reali u bën nami për Marcelon që nuk e bllokoi. Është faull titullit. Deportimin e Robertos në El Clasico. Po çiko, jo më kot, çiko, se shpesh herë themi më ka futbollisti 30 sa vjeç apo 35. Problemi është që përvoja është jashtëzakonisht e rëndësishme.
Thash, diku shkon, diku ndalon, dhe Shameti është bërë si ajo vera që sa më i vjetër është më e mira. Dhe më thënë, unë kam 3 vjet për pare kam ne kemi qenë bashkë në ke Kuksi, edhe kap, dhe më thënë, edhe atëre ka qenë shumë mirë, por të ashtë një ka kriju një tjetër autoritet, një, më vjen mirë për Shameti, sepse është edhe një djalë të që është burë shëmbull, është një burë shëmbull edhe në të gjitha aspektet, një futbolist që ka, domethënë, ka 90 edhe në komportimin e tij. Vetëm diçka i mungon edhe jeti vet. Çka i mungon? Një element i mungon, të zgjidhen vetë. Të zgjidhen të tjerë. Marrën ka dife. Është kultiv. Dora fitoi të Skënderbeu për mbështetje si Manchester United në 99-ën, po këtu i vendosën ca pikë pyetje Skënderbeut. Manchester si bëri dy gola, si bëri me penallti, e bëri nga kornja. Është një pjesë më e madhe të emisionit, folëm edhe për takimin të rëndësishëm, por Skënderbeu ngelet pastaj është rivali drejt për drejt dhe duket se kjo përmbysje e tij spektakolare të paktën u komentua në të gjitha mediat, por jo pozitivisht, është komentuar dhe është polemizuar shumë gjoda. Atë përgjigjen ta jap në fund, në fund të emisionit, po live, ha, jo personalisht. Jo, Gerti, po detyron Gertin të ri të shoh. Gertit mirë i bën ta shoh. E përshëndesim nëse është duke na parë. Ndjekim të pari kronikën e ndeshjes Skënderbeu Vllaznia 4-3, një përmbysje spektakolare, sigurisht sido që të ketë shkuar ashtu ngelet. E ndjekim. Ndoqim kronikat dhe të gjitha ndeshjeve të tjera të luajtura, sigurisht do të ndalemi më një herë te Skënderbeu Vllaznia. Erbim e nis me ty, si një ish lojtari Skënderbeut, por jo vetëm për këtë. A e mendove ka është të vështirë fitoren e Skënderbeut edhe me përmbysje në fillim të takimit për ballë Vllaznisë që kishte edhe janë dy mungesa? Të vështirë. Duke parë edhe objektivat që kishte skuadra e Vllaznisë për të marrë paktën një pikë në këtë ndeshje për të arritur Europën, mendoja që do ishte ndeshje e vështirë, por kam parë Skënderbeun ndeshjet e fundit që ka qenë është në formën e tij më të mirë të këtij sezoni, ky është Skënderbeu më i mirë këtij sezoni në këto momente. Dhe mendoja që Skënderbeu do ta kishte pak të lehtë jo sepse Vllaznia do hapte rrugën për Skënderbeun, pasi është folur shumë, por e do ta kishte të lehtë për vetë faktin që ka arritur në një formë sportive, skuadra, ka gjetur lojtarë të duhur që ka të përja aktivizon dhe për i merë maksimumin të gjithëve. Sigurisht një ndeshje e qudichme për faktin sepse me shumë gabime, sidomos nga ana e Skënderbeut, një skuadrë me eksperiencë, gabime elementare dhe të thoja në mbrojtje nga lojtarë shumë të mirë me eksperiencë, por kjo të regon dhe më thënë që Skënderbeu u gjend 3 herë në disavantaj dhe në të 3 herët arriti gjeti forca për ta kthyer ndeshjen. Dhe kjo mendoj që do jetë një kolpo morali dhe të thoja shumë e lartë për Skënderbeu për ndeshjet vazhdim, pasi ka dhe ndeshje vërtet forta duke filluar qytë mërkurën për balë të utës, që të uta dhe thoja është një moment delikat. Dhe Skënderbeu në rast se do kaloj dhe këtë ndeshje, do përqendrohet totalisht tek ndeshja në Kukës dhe... Ka dhe Tirana, në që e pret brënda, mos harro. Po, Tirana është një drejt, kalendar të vështirë, po, dhe skuadra për... Ka dhe Tirana në fundjavë. Jo për mbjetë, po, të vështirë. Sigurisht, Skënderbeu ka kalendarin më të vështirë nga të dy kryesuese e tjera, por Skënderbeu do t'i marrë ndeshjet një nga një. Kjo ndeshje tregoj që Skënderbeu nuk e kishte përgatitur si duhet këtë takim, pasi, si që thash, kishte shumë probleme në fushën e lojës, kishte edhe mungesa, pa dyshim, por mënyra se si ato kishte njërë në fushën e lojës një ndeshje të quajtur të zgjidhur nga ana e tyre, mendoj unë, por që nuk rezultoi e tillë, pasi edhe mund të kishin humbur ndeshjen, por treguan që janë një skuadër kampione, kanë treguan që kanë lojtarë me eksperiencë, kanë lojtarë kampion dhe mund të jenë kampion të këtij sezoni, në rast se do gabojë edhe Kuksi, domethënë se Partizani, por do të shikojmë edhe javët vazhdim. Pak
ka ngelur në fakt me lojtarë që kanë qenë bashkëkampion me ty përpara 2 vitesh kur ke pasur edhe dëmtimin që e ke lënë. Edhe nuk e dia, vazhdojnë ta mbajnë presionin se më përpara kanë qenë pak ose nuk jeni gjendur në këtë pozitë siç janë në fund kampionat, siç janë në fund kampionat. Kjo është vërtet, do të thonë janë shumë pak lojtarë janë që kanë ngel, mund të jenë 4 ose 5 lojtarë nga ai grup. Nga viti i parë vetëm Shej është kam përshtypjen. Flas nga 4 vitet e para, do të thonë kur kam qenë unë, mund të jenë 4 ose 5 lojtarë që kanë ngelur aty. Por atmosfera në klubin e Skënderbeut, po them, është e tillë që çdo lojtar që shkon aty adoptohet shumë shpejt me klimën e skuadrës. Dhe do apo nuk do ai do përshtatet me skuadrën, do përshtatet me lojtarët kampion që janë aty, pasi çdo lojtar që shkon në Skënderbeut do shkojë për të fituar kampionatin, nuk mund të shkojë që të dalin në Europë. Pra do të ketë një mentalitet të dur për të luajtur tek Skënderbeu. Dhe kjo e bën Skënderbeun që të jetë gjithmonë, që ka qenë gjithmonë një hap përpara të tjerëve, sepse në momente delikate ka ditur të menaxhoj presionin e ndeshjeve të vështira, ndeshjeve të rëndësishme, dhe kjo ka bërë që Skënderbeu të dalë kampion. Ndryshe nga Kuksi që e ka vuajtur shumë, por këtë sezon në rast se Kuksi do të dalë kampion, do shikoni një Kuks vitin tjetër akoma më të fortë se i këtij sezoni. Pasi dha atë që ka bërë Skënderbeu në këto 6 vite, do mundohet ta bëjë edhe Kuksi. Dhe do jetë një gjë e mirë për kampionatin shqiptar. Ka ngrumbulluar eksperiencë, sigurisht, duke qenë nën kampion. Daniel, e kupton që është një ditë e keqe kur sheh Shein të bëj gabim të tillë, nuk është thuajse kur. Kur sheh Radha si të bëj gabim të tillë, atëherë e kupton që ndoshta do të ketë një ndeshje që thjesht sa ke menduar në fillim. Unë faktikisht isha në ndeshje edhe pas live, në ndeshje edhe aty që në fund të ndeshjes kishte emocione, edhe emocione shumë të mëdha. Njerëzit ishin shumë të gëzuar, pothuajse sikur kishin fituar një titull. Sepse edhe ndeshja po ikte dhe gjithë ajo ecurie e mirë e fazës të katërt, po ikte për gabim të një ndeshje. Sepse edhe Skënderbeu vazhdon dhe ka shpresa, edhe normalisht është e drejtë që besojnë, sepse kanë ekip shumë të mirë. Realisht kanë ekip shumë të mirë, kanë lojtarë me vlera dhe me cilësira shumë të mira. I vetmi gabim i Skënderbeut që po mund ta quaj gabim të vitesh, nuk ka fituar asnjë kundërt rivalve në të katër fazat. Dhe prandaj ndodhet në këto pozita. Por që ata besojnë edhe i kanë marrë ndeshjet 1-1. Është një fat i mirë për atë ekip edhe për atë klub që e din çfarë është trusnia, e di çfarë është presioni dhe kjo është një armë fort e tyre. Nëse kalojnë me sukses ndeshjen e të mërkurës, u mendoj se Skënderbeu të betë shumë i frikshëm për fitimin e titullit kampion. Juli, e dakord me atë që thotë Bimi, është u përgatit ndoshta disi keq edhe nga ana psikologjike, ndoshta me disi në vlerësim të vllaznisë. Se u kujtua pak ajo ndeshje me tërbunin vetë që unë poshtë brënda me tërbunin. Skënderbeu në këtë ndeshje, duhet merrte maksimumin dhe në fund fare arriti, por si erdi të kjo ndeshje, Skënderbeu erdi pa mesfush. Po ta shikosh strukturën e Skënderbeut, as Orelesi, as Nimaga, as Pedresku, lojtarët që kanë luajtur, as Lilaj. Nuk kanë luajtur periudhën e fundit. As Lilaj. Edhe Lilaj me Nimaga nuk kanë qenë dëmtuar periudhën e fundit. Osmani, i vetmi mesfushor që ka luajtur gjithë këtë periudhë, ka qenë fush, por Osmani ka ikë që ditën e diel në Serbi dhe ka ardhur tenten. Me fjalë, të premte nga dalë Serbitje, me skuadrën, saksisht nuk e di, mund të këtë dalë edhe tenten, nuk e di, po të shtu nuk ka qenë ndeshje. I vetëmi mesfushor që kanë aktivizuar këto në këtë periudhë. Kjo e bëri këtë skuadër, siç e tha dhe trajneri vetë atyre, që ishte pa ekuilibër fush, me fjalë. Gjendja fizike jo e mirë e Osmanit, ë. Muzaka ka qenë me temperaturë, edhe Muzaka mesfushori tjetër që u fut në pjesë dytë. Kështu që të vishnë një ndeshje të atill. Nëse këto probleme Juli kishte edhe vllaznia, Baga gjithashtu ka qenë me gjendje gripale, domethënë. Mirë, po më po morën çka kishte Skënderbeu, se si e priste këtë ndeshje. Pjesën tjetër të skuadrës e kishte. Komplet mungonte edhe James. Po plaku e zëvendësoi mos mirë, mendoj unë. Kështu që dhe të dëgjendesh të dizavantazh dhe për fajt një të gabimi të një lojtari të rëndësishëm të skuadrës, është një shok psikologjik për skuadrën, ë? Por asnjëherë kjo skuadër nuk e humbi logjikën e lojës. Do të thotë që kjo skuadër nuk del asnjëherë nga shinat, nuk del. Me fjalë, luan gjithmonë topin poshtë me vertikalizime, me duke kërkuar vertikale, duke kërkuar 16-çe me depërtime, me kombinacione, me
vertikal drejt portës dhe duke goditur portën, dhe gjë që arriti dhe të fitoj dhe penaltin e partë të 1-1-shit. Kur aty u arrit rezultati 1-1-shit, mendoj që Skënderbeu 52 do e kishtë më thjesht, por prapë ndryshuan situatat dhe u gjendë në një, prapë në një gabim tjetër të një mbrojci të Jashanicës që bërë një veprim gabuar të nxituar në momentin që duhet kishte, duhet ishte të requr dhe vajtin kontakt për të ndëryrë goca që e nxori tek e tek me portierin dhe aty sheju detyruar që të bënte penalti dhe kështu gjet pas disa rrove, disfavor. Prap nuk e humbi logjikën e të luajturit, po humbi logjikën e kontrollit ndeshjes. Do të thotë që disekulibrat fushë u prishën, sepse rezultati bën që ti të sulmosh me shumë forca dhe ekuilibrat për të pësuar gol tjetër ishin prezente. Kështu që po logjika se si e kërkonte golin ishte e drejtë, jo me topa të gjatë, jo kështu ishte si mënyrë e vet luajtur. Nuk ndryshon ndësi. Arritën të barazojnë. Ndërkohë ndëshkuan prapë dhe kjo solli një dramë. Me fjalë, gjithë kush e shikon në neshe, me ndonë të që këtë neshe nuk thetë, no. A më kundonë me... Por futbol ndodhi dhe këtë trajneri e theksoj që përveç fatit që kishte në këtë neshe, se normalisht të këteshin neshe, minutë 91-95, do të kesh dhe fatin brënda saj, por edhe eksperiencës dhe dëshirës që këta letarë për të mos dalë nga gara në këtë neshje. Gjithkohës kemi thënë që Skënderbeu duhet ta çojë veten të japi luksin që të luajë këto finalet me Kuksin dhe me Parizonin. Por ka shumë pengesa rrugës dhe duhet të jetë i përqendruar në këto neshje që të shkojë. Tërë të gjitha. Daniel çapo ndot me Salin nuk është më i sezonit të shkuar, më duket sikur nuk po realizon as shumë gola, nuk është as konkretizues, ka humbur raste, ka humbur penalti. E ke ndjekur dhe aty nga Shtetet Bashkuara kanë mbështypur kampionatin. I mungojnë ndoshta Skënderbeu të golet e Salit, qoftë edhe për të thyer rivalet, se pa ndeshje me Partizanin që nëse Sali do kishte konkretizuar rastet, rezultati në fund mund të ishte tjetër. Po, këto janë pjesë e riskut të pozicionit që ka Saliu në rastin me Partizanin, ai bëri maksimumin, fati nuk donte të shkonte tek të shkonte topin në rjet. Mendoj se është pak a shumë e njëjta situatë e Kubanit dhe e Salit. Nuk kanë mbështetje në shumë nga vija e dytë. Lojtarët në krau nuk janë më tepër, me qa unë shikoj, janë individualist, e i Latifi ka të cicira shumë të mira, ka kualitet shumë të mirë, por a i pofoj se gjithë... Do të shënoj vetë. Ne, në shumicën e raseve do të konkretizoj vetë. Në kraut dja, është James, a i nuk ka të njëtat kualitete me të Latifit, por edhe a i e sulmus. Nuk është shërbetor. Nuk po shërbet dhe a i shumë, por lëvis, ka të freskin fizike që ka pasu, por bënë gjithmonë të rolin e për të hapur apsire për lojtarin e dytë që vina prata. Nuk e kam atë... Osa rëmë që Sali 10 ka luajtu me Berishën dhe me Olainkën. E që është... Me Berishën dhe në djetorë. Ndim shumë të madhe, më thënë. Sali në neshë dhe fundi ka shënurë. Po dhe në djetorë. Djeshënoj në regullë. Po më dhe në tërsin e kampionatit. Kjo lirimi i Salit ka ardhe në momentin më decizit të kampionatit. Në moment që Salit shënoj këto neshët e funit, harrojnë gjitha ato mëkatet që ka gjatë gjithë kampionatit. Unë përfitova nga rase që kam Danieli për t'i bërë një sportive. Një pyet e në tërsi për Salit, se nuk më qëllon shpesh që t'kem një ishë sulmuas rase. Dhe altruist, penaltin e tret nuk e gjujti. Penaltin e fundit ja la Latifi se e ke momentin më të mirë, tha psikologi dhe kjo ishe e drejt. Yllë është kjo pyetja standarde, po unë e di që lojtarët nuk e kanë fjallën frikë, po në thonjëza, gjithmonë në thonjëza, po e them, ju tremë disi kjo Skënderbe se vjen një gjendje të mirë, një periud pas humbjes me Partizanin, ka një gjendje të mirë sportive, po fusë edhe ndeshën në Vllaznim, pavarësisht problemeve që pati. Po pa tjetër, një ekip që ka dalë 6 vjetë kampionri është edhe që është një pingë brava, logikisht e shikon si rival direkte, si shka qenë që në fillim sezonit në Partizani dhe Skënderbeu. Tani, unë e kam thënë dhe më përpara që e kishin dy finale me rivale direkte, një barazim me mënë Tiranë e kaluam në favorin tonë. Kemi dhe një tjetër, besoj, pa jequr këto ndeshjet deri në ndeshjet me Koshën, apo si shkem dhe Gjirokastën në fund, edhe Flamurtari në Korabin. Po që besoj që nëse nuk dalin atë që i tha Juli, do shumë shumë qka që ka prodhuar këtë kombinat do ngellet në atë ndeshje në Kukës. Dhe nësë aty shkonin me këtë distancë pikët, nuk ndoshta ajo 2 nga 3, si që ishte me Partizanin, 2 rezultate nga 3, nuk e keni më ndoshta ajo duhet vetëm fitorje në atë rast. Po, nëse vim me këto pikë, sepse Skënderbeu ka dhe ndeshje të vështira. Po, diskutim. Deri atër kemi dhe 2 ndeshje tjera. Ashtu si keni edhe ju. Duhet me nduar apasati.
Patjetër do të mbyll. Edhe barazimi midis dy dyllë mund të jetë Partizani kampion. Pikërisht, prandaj gjitha kombinacionet mund të mjaftoj, por shkojmë. Ti kemi bërë të gjitha ne. Të shkojmë me kombinimet. Pastaj e kanë dorë vet Partizani, nëse këtë japi mundësinë Partizanit. Japi mundësinë Partizanit që ta ketë pastaj në dorë prapë vet. Ta ketë në dorë kampionatin. I kemi futur llogarive dhe makina llogarisë na shpërthyen se nuk bëj del llogaria. Ka llogari çdo rezultat negativ i skuadrave kryesuese në këtë moment përkthehet në dramë. Po patjetër, katër. Çdo gjë, në fjalë, çdo humbje, çdo barazim me ekipet e dyta, se me rivalet barazimi mund të jetë i vlefshëm për një skuadër, për një rival. Mesme dhe zonës sure. Mesme dhe të dytat, për çdo skuadër është dramë. Në fjalë, këtu mbaron çdo gjë. S'ka më kohë. Xhevdet para se dal tek flamurtarët e Tiranës, diskutoj pak datë. Si e gjykon ke kaq vite që merresh me futbollin? Fjalën e Cungut sa mbaron ndeshje e përjashtoi pothuajse mbrojtësin për atë veprim që bëri. Më dhe përjashtoj live në transmitim live, tha i nuk është më pjesë e Vllaznis, sepse nuk është hera parë që na bën veprime të tilla, pra gabim ai tha teknike. Ai u fokusua tek teknike. Ju bë edhe pyetja për jashtë pjesës teknike, tha unë nuk merr më atë pjesë, unë them teknikisht ky mbrojtës nuk është më pjesë e Vllaznis dhe Cicmil nuk është se në ka qenë një lojtar pa pasni vlerë tek Vllaznia, ka pas ndeshje të mira, ka pas dhe gabim. Por Cicmil s'ka luajt fazën e tretë. Jo, e ka thënë Cungu, që kur që në disa momente tha unë nuk aktivizova më. Jo, natyrisht për te gjërave dyshime. Jo, po të marr thjesht deklaratë, si deklaratë, domethënë një përjashtim live një futbollisti. Pa marr opinion të klubit, pa marr opinion administratorit. Është një situatë e vështirë dhe në këto momente Cungut i ka interesuar shumë më tepër skuadra, po akoma më shumë dhe vetja vet. Mënyra më e mirë për të humbur gjithë ato zhurmë që do të lindë, gjithë ato problematik nga ajo mënyrë e shëmtuar për Vllaznin, por shumë e rregullt dhe profesionale për Skënderbeun për fitoren, ishte kjo që tani njerëzit nuk do merren më me atë, se indirekt gjithë fajin ja kaloi atia. Pra nuk humbi Vllaznia, unë luajta mirë, skuadra luajti mirë, pse ti bëj ti cbilit që topi vjen nga perëndimi, ai kthen kurrizën dhe ikën nga lindja. Ço ti bësh ashtu. Këta lojtarë të huaj që janë dhe në fund, kujton Braçinin e Partizanit, ca kështu. Mund të bëjnë dhe gabime njerëzore. Po e qujmë shumë. Brashini ka qenë dhe ëmbël. Pa dashje me në Vlorë ka një shprehje, pa dashje me qëllim. Bën edhe kështu ndodhen me këto. E bukur që janë. Po tani. Por që Cungu është mangu bukur. Bëri një zgjidhje për të është mangu përgjegjësinë vetë dhe skuadrës dhe kërkoi të mbyll apo të sheshoj gjithë ato problematikë që lindi. Më vjen keq sepse ky ka qenë një kampionat shumë i mbar për Skënderbeun, fair play i vërtet. Vjen keq që njerëzit po merren me paragjykimin e tij. Nuk duhet paragjykuar fare. Këto gjëra ndodhin në futboll. Unë s'kam që në stadium, se është ndryshe të shofësh live, po them që Skënderbeu po vazhdoj. Në këtë kampionat ka qenë skuadër shumë e pastër, shumë e rregullt, por s'ka treguar vlerat që ka brenda grupit. Nuk ka rënë dot të thotë. Pjesa tjetër janë fjalë. Vllaznia ka bërë gjithçka të mundur, ka 5 ndeshje që sfiton. Ky është problem. Ai do fiton. Jo, nuk e ndrodha, po çfarë do të them? Çka ka bërë Skënderbeu? Më thoni një ndeshje që ta dyshojmë. Po të ka bërë që... Jo, as me durë si zbëri. Këta kam bërë për shumë me Tiranën, Kuksi. Përveç ato që bën Safeti, ose që ka bërë Safeti që ka të mërë tjera, se temë se është... Se shtu dhe vërë pozitë të vështirë Shameti. Këta në fjallë, jashtë të udështë janë fjallë barë. Përse Skënderbeu si vjetë, nuk ka bërë asgjë dhe në vjen keq që tani siç po thon media Federbet më njëherë ka hyrë në lojë, sepse atje është po sepse është numri i rinë, po Daniel. Dhe me thënë, a e bërë të pastër, gjërat ka ndodhur edhe për deri sa gjërat ka ndodhur, njerëzit edhe normal dyshojnë. Po për diçka jam i sigurt me çka kam parë dhije në ndeshje. Dhe me thënë, emocionet që ishin njerëzit që rrethonin, si lojtarët, si trajneri, si stafin, si presidencën, gjithë njerëzit rreth, rrethu kishe një adrenalin shumë të madhe për fitoren që arritë. Edhe nuk besoj të jetë arrit në kulmin e arktimit. Po strada se dëgjove? Nuk ka zbritur Hollywoodin në kort. Ka një sherrë mes tifozave korçar. Një pjesë akuzojnë për strada, një pjesë tjetër akuzojnë tifozët pse duhet vinë në tribunë, mos të vënë, mos bëjnë në rrjetet sociale. Edhe analiza po ti bësh deklaratës. Shikoj mos më drejton mua se s'kam dyshuar fare, as akuzova asgjë. Po s'po them ty, po ti merresh, po ta analizosh deklaratën e trajnerit Cungu. Ka bërë një punë të shkëlqyer te Vllazni. E keni thënë çdo herë që Vllaznia është skuadra më e vështirë për të mundur, dhe kjo ka qenë edhe për Skënderbeu më e vështira për të mundur, sepse Vllaznia harroi ndeshjen e Vllaznisë në Korçë. Parë. Mirë, është tjetër gjë ajo që ka qenë. Ka dhënë 0, harrove atë tjetër. Sepse Vllaznia s'ka bërë Korçë. Se bata, si ishte ajo? Në Vllaznin Korçë.
Se vllaznia është se vllaznia po prit vllaznia e ka rritur kur e bën këtë pas janarit pas po ulës pas përforcimit të skuadrës e ka rritur shumë lojën e vet duke shikuar edhe më shumë përpara për lojën sulmuese të saj sepse ka gjithkohës kishte menduar vetëm për të mbrohesh u bë edhe nga edhe për tifozat e vllaznisë u bë pak e mërzitshme po kjo lojë erdhi në rritje dhe vllaznia është shprehur edhe me gola më sun kështu që dhe drama që kaloi kjo ndeshje ka lidhje edhe me deklaratën e trajnerit. Në fjalë, edhe trajneri nuk e panon që ishte fitore dhe e humbi ndeshjen në vetëm në minutat shtesë. Kjo është drama që të bën të deklarosh edhe gjëra që për një lojtar ti ta ngarkosh në deri në atë gjendje, sepse fare mirë këto vendime mund të merreshin qetësi në klub, pa i deklaruar në media. A kupton sepse ai si lojtar është një lojtar i huaj dhe ndoshta s'ndigjon gjë. Po të ishte një lojtar shqiptar, do ishte pak e rëndë. Pak e rëndë, a kupton dhe këto prandaj këto vendime janë pak të nxituar. Janë në gjakzësi të sipër. Po danjesë do dalim tek flamurtarët e Tiranës të shkurtimisë ndaj mbyllim. Mos mbasoni ndeshje të tjera në kujtesë, natyrisht po. Mos na kujtohet para 10 viteve. Jo, këtë kampionat. 4 po i sfikoi 4-0 që u përgojua atëre Skënderbeu me Vllaznin, atëre Vllaznin nuk ishte skuadër që nuk e rripte dot. Cungu sa kishte shkruar ishte problem, dhe mos themi tani që Skënderbeu në atë fazë nuk mund të dot Vllaznin. Nëse opinionin personal janë gjithë fjalë që nuk kanë. Janë, ato janë legjenda sepse u tha edhe për në Gjirokastër, edhe për në Vlorë u tha. Po, marrim të. Tashim në Vlorë. Po xhode. Jo, ideja është po të jenë fjalë që shqiptimi do të marrë të poshtë kanë drejt Vajler. Po tani, falëri se nuk. Jo, po do të them, shumë shkurt Juli se jemi do të flasim pak fare për flamurtarin. Limi do flasim pak për flamurtarin e Tiranës, do të pyes prap Danielin se nuk ka më. Po që për flamurtarin atë nuk e them opinionin tim, duam të për kohë për flamurtarin. Jo, ti do të pyes. Duhet të përhesh me Vlorë. Është me kusin. Ne e ka lidhen me Skënderbeun e Tiranës. Më bëri përshtypje atë deklaratë dhe ajo përjashtimi atij lojtarit. Dhe me thënë drejt nuk është e denjë. Nuk është e denjë për mbreve faktin që... Je bërë më përëndimor të njëtë, nuk duke të duke në që ditëshme. Kur për flisja në fillim që thash që futbolit shqiptar ka arritur me dhe për bënë ndryshime shumë të mira, si një infrastrukturë edhe në nivel, po duke ndryshojme edhe në sjeli. Nuk mendoj nuk është e denjë për një trajner, për më tepër që është fjallet dhe vepra të regojnë që a shumë punëtor të bëjë përjashtime të tila, skenat të tila, një lojtar. Emocional është. Emocional, a ishtë... Gjithmonë ka shumë në deklarata... Gabimet janë për njerëzit, si status trajnerë dhe si status lojtar. Mendoj se do më te për respekt, sepse nese do bëjë për një lojtar tjetër, me këtë do luaj. Drejt, flamurtarë Tirana... Flamurtarë. Flamurtarë. Dë skuadrë që ke luar tërë... Me Tiranën, po, kur i shenë ato pozita? Është e frikshme dhe dhimshme. Këtë vit? Është e frikshme dhe dhimshme, por, me thënë të drejtën, isha një situatë me mishë, me shokë, më pjotën për në lidhje për këtë ndeshje, thashë shpresoj që Tiranët vazhdoj e curi negative e të pakën dhe këtë jatë. Sepse mendoja që flamurtarit ishte fitus. Janë dy ekipe që me emrin edhe me investimin që kam bërë, duhet të ishin objektivat të tjera, duhet të diskutonim për temat të tjera, jo për situatën ku ato ndodhen. Por gjithë shka përshkuar në një fjali të vogël, keq menaxhim. I të dyja dhe? Për deri sa ato do vazhdojnë me keq menaxhimin e situatave të lekve të tyre, aty do ketë dështime një të çdo vit pas vit. Keq menaxhimin e Tiranës, ka Juli kaq muaj që e thotë, po keq menaxhimi vjen nga presidenca, nga ato që duhet të bëjnë merkaton, nga... Është një zinxhir. Unë kam ikur nga Tirana, kur ekipi doli kampion. Edhe për njerëzit që janë marrë me sportet, i kishë në një ekip kampion, do më dhe ka arsye. Edhe unë i kishë arsye shumë të forta për keq menaxhimin e situatës. E mendoja që ky ekip do kishte probleme. Fati im i keqë, se nuk do thosha i mirë, për që Tirana përvuan për keq menaxhim. Ati jo të i keqë dhe i Tiranës nga opinioni, se nuk ka fituar më asë një titull nga të. Të njëta e situatë dhe të Vlora, për vitin e, në më thënë, kam dashu, kam pasur oferta, ku kulluaja futbolist të shkoja të Vlora, por mendoja për para anës financiare e karierën. E kam refuzuar duke që në brëndësit e shumë situatë. Në një moment të karierës, kur edhe po vija drejt fundit për të lënë, mendoja duke kontribuar në çdo ekip që kam luajtur, kam edhe fituar trofe, vendosa të shkoja në Vlorë. Vendosa të shkoja në Vlorë,
duke marrë përsipër rrezikun e ambientit që është rreth Erotut dhe shumë dashakeqës, me thënë të vërtetën. Gjërat na shkuan deri në një moment shumë mirë, por për fatin tim të keq se doja në një karrierën time të kisha edhe një trofe me Flamurtarin, gjë që nuk më ka mbetur, me thënë të vërtetën. Do li fagu kampionat vetë. Për shumë gjëra, por në radhë parë për gabimin ton si ekip që ishim. Ne nuk dolëm. Dhe ndikuam pikërisht kjo keq menaxhimi që e nisa bisedën në fillim. A kusht era e parë që dëgjoj një lojtar të Flamurtarit pas kaq shumë vitesh thotë që atë vit nuk na u mor, po e patëm ne fajin për keq menaxhim dhe Danieli meriton respekt se është vërtet i parë që ka qenë dhe Julën te ekip. Mos bëkam. Edhe Juli. Është era e parë që dëgjoj një që thotë nuk na u mor ai titull se flitet shumë për atë titull. Po sepse dhe ishte keq menaxhim, po ky lojtar është brenda, sa i ka qenë, është ekipi kundërshtar dhe flet shumë situata. Shumë situata. Edhe për shumë situata, por tha i titull nuk u mor për fajin ton dhe për keq menaxhim. Kundërshtoj mua me këtë këta, po s'po them, se kam thënë duhet i që ta i titull. Se e them të për fajin ton në radhë parë dhe pasaj situatet e tjera. Pa situata do ketë zhë kampenata. Unë jam duke e brapuar, po shkoj dhe finish. Tani nuk kam pse mere me njerëzit pas meje. Po unë duhet vazhdoj rrugën time, pavarësisht se çfarë mund të kem pengesa majtas djathas. Ishim 7 pikë para. Më konkretisht. Normal. Ishim 7 pikë para, thotë Gjota se është me të gjithë. Gjota është... Ishim, Flamurtari ishte para Skënderbeut 7 pikë para. Bëj shaka. Dhe mjafton të lutën durrës në marë. Për erë parë, është që ishim, ishte e dreta jote. Ishte e dreta, dhe ta një më hova për e. Ke thonë, i, kur ke qenë me Dinamo, thoshe ishim. Po, ishe e punësuar. Me Partizanin, me Dinamo kam qenë i punësuar. Me Partizanin, me Tiranën. Me Partizanin, Partizanin, pyetë një kafe s'ka. E ke kthyer dhe tash në korçë. Një kafe s'ka. Ja, ja. Po ta kthej prapë në korçë. Në momentin, shiko. Sinja kur shkonin në Bondi, për çka Turqi profesor vishin me katër. Jo, jo, për çka, për çka. Edhe për korçën. Për edhe në momentet më të vështira që ka qenë, që ka akuzuar apo që e kam akuzuar, problemi ka qenë ky. Nuk ka njerëz që thotë që Korça nuk e ktheu klubin në institucion. Nuk ka njerëz që nuk mund thotë që Korça i solli futbollit skuadër, nivel të lartë, cilësi edhe tjetër gjë pasaj si lund të federata, çfarë lunin faktorët e tjerë. Po cilësia të Skënderbeut për ashtu 2 vitet e para ishte prezent. As Durrësi si ka faj Korça që barazoj me Kuksin, me Kamzën, as Vlorës nuk i ka faj që s'mundi dot as Ballçin, ose ti kërkonte Hasan Belliu ti jep ato 30.000 50.000 euro atë pa mirë. Ja, shumë nuk e ndihmon futbollin atë. Nuk e bëri Vlora. Ato që akuzon ato del propra. Nuk e bëri Vlora këtë gjë. Por kup, pra, pavarësisht kam thënë këto, Shkodra, Korça po të pra. Ka qenë institucion në këtë 10 vjeçar, institucion futbolli. Ashtu si këta, për te se dua ta marr Partizani, e kam thënë, kam 5 vjet që jam vend par, vend dyt, finalist kupe, finalist superkupe në të gjitha gjërat dhe kjo. Po Korça ishte më ndryshe. Jemi, jo e kemi kaluar limitin, po e kemi te kaluar. 1% shkurt fare për Tiranën, se po e zgjata, ne rrim edhe 4 orë tjera. 1% sa e rezikuash për Tiranën kategorinë. Me që i kete kalu, më bëjë myllë dhe myllë. Jo, me për përshindje, përshindje, do pysë qa metrë, po. Edhe vërtet që nuk kam që thema. Nuk e 1% për Tiranën? Sa rezikuash, sa përshindje rezikuash? Sa përshindje, përshindje, me për 1% dhe nuk pysë? 20%. 20% rezikuash? 20% sërta që... Tirana të lusë zotin që Korça mos jetë pretendente. Tirana të lusë zotin që Korça mos jetë pretendente, ku të luaj me në Korçë. Se në qëfë se të Korçës do të duhet në Tirana shansat, nuk është. Mendoj që Tirana nuk dhe diskutojnë me këto loja që po bënë, pavarësi se ka mardhënje të keqe me gollë. Tirana ka bëtë dy leqe shumë të mirë, edhe Vlorë ka luajtë shumë mirë. Me fjallë, Vlorë u pa i neshe ku një skuadrë, një skuadër që ka mardhënje të këshia me golin, një skuadër ka mardhënje të mira. Flamurtari është skuadër që ka mardhënje të mira, Tirana është që ka mardhënje të këshia me golin. Ishte dhe pak e pa fatë se golin ka mardhënje të mira me golin. Kjo është decizive. Sepse rasin më të pasër e kështë Tirana për të fituar ndeshin, ndërkoj që nuk e vitë Flamurtari në një vitës të standart. Më lejota them, Juli, se jemi më të fuaj. Shkotashis duhet vetëm të shkojnë dhe të luftojnë në rëzë. Inshallah i këthejnë dhe tifozat, se i duhen më shumë se kërë. Ska mo, jo, u me lafë e gërëvër. Shko atje dhe shi, nuk ka shansë. Shko, pitoj e neshen si që pitoj laqi. E këtheu, që unë me lovë se umbi. E këtheu neshen, e fitoj. Tani unë do e mbyllë, dhe të temi, dishka të shkurte për një, po me mbyllë dhe për një lojtar, do një të shkota nuk i avim, do shta ato kredit që meriton një super futbolist, shënon
asnjëherë një gol thjesht, gjithmonë golet i ka të vështirë spektakolar, një futbollist që ndoshta do i shërbejë edhe skuadrave të krejot, po ndoshta do i shërbejë flamurtarit, po të ringjitet dhe ta formuloj skuadrën më mirë të jetë në luftë për titull. Ku do të qëndrosh tek Kuksi vitin tjetër? Po. Un kam 4 vjet atje, ndiem mirë, e rëndësishme është vit, siç e kemi nisur të fitojmë titullin kampion, pastaj kismet Zotit. Nuk shet ardhmë, shet deri tek ndeshja e fundit me patjetër deri me luftëtarin. Deri pas deri pas një muaji. E merr medaljen, shkon direkt tek final. Mirë, qëndron me këmbën tok, ashtu siç deklaron dhe trajneri juaj Enes Gjoka. Lejoj ta them, nuk ka studio që nuk të nxjerr spektakël. Po, faleminderit shumë edhe pse ishte një studio e re për ne. Faleminderit të ftuarit, faleminderit që ishit të tanish. Përgjigjen, Skënderbeu fiton. Faleminderit ju që na ndoqët deri tani, sigurisht që presioni dhe gjithçka që ndron mbi protagonistët ne na ngelet vetëm të ndjekim ndeshjet. Java e 33 do të luhet mesjavë, por ne do të takohemi sërish të dielën e ardhshme. Natën e mirë. Natën e mirë.